Shtetje miq, mirë mëngjes, mirë se vini. Në këtë të shtunë është 27 maj 2017, për gjithë ata besimtar musliman, agjërim të mbarë, sepse sot është dita e parë e muajit shenjtë Ramazanit, dhe fillon, sigurisht muaj i begat, por edhe i sakrificës, sigurisht për gjithë besimtarët musliman të cilet fillojnë muajin e agjërimit. E uroj një muaj të lehtë dhe agjërim të lehtë, pra muaj të mbarë dhe agjërim të lehtë gjithë besimtarëve shqiptarë. Të sakrificë. Kohë është pra tashmë pozitës, është zyrtarizuar tashmë edhe ekipi me cilin e demokratë bashkë me aleatët, pra sepse janë bashkuar sigel. Do të garoj, pra tashmë do të synoj të në zgjedhjet e 25 qershorit. Të janë publikuar listat, bjen sy e përfshirja e disa emrave të rinj dhe shkrija disa emrave të vjetër të Partisë Demokratike. Surprizë, ndoshta nuk do të ishte Malinda Bregu apo Duart Selami tjetje që janë shfaqur prej kohësh kritik të partisë, të leadershipit të Partisë Demokratike të kryetarit Basha, por surpriza vjen nga Shkodra në fakt për jashtimin nga listat e ish-kryetares kuvend Josefina Topalli. Ndërkohë që në listë pra përveç Malinda Bregut e Duart Selamit mungojnë edhe Arbi, Ridvan Bode, Myqerem Tafaj, emrat rëndësishëm të qeverisë Berisha, pra disa nga emrat ministra të kabinetit të qeverisë Partisë Demokratike në 2013-ën. Kështu që, sigurisht tashmë edhe nga para, nga ata që sociale, apo dhe në përmjet portaleve të ndryshme, me gjithatë, sigurisht ka pasur guxim nga ana e kryetarit Basha për t'i përfshirë disa emra të rinj edhe për të larguar disa prej të vjetërve, pra siç e përmendëm, kështu që do të ketë sigurisht një betejë të rëndësishme deri në 25 qershor ku votimi i qytetarëve shqiptar do t'i jap apo jo të drejtë kësaj liste. Megjithatë, tashmë është zyrtarisht e filluar fushata, sot hapet fushata edhe nga Partia Demokratike, ndërkohë që socialistët dhe pjesa tjetër e SMA-s e kanë hapur prej disa kohësh, ndërkohë që sot nën e hap fushatën dhe Partia Demokratike dhe aleatët. Sa i përket aleatëve, pra janë përfshirë në listat e Partisë Demokratike, aleatët kryesor të Partisë Demokratike, Partia Republikane, Partia Agrare Ambientaliste, Partia Bashkimi i Drejtave të Njeriut, Partia Demokristiane apo edhe forca tjera politike. Dashamir Shej, pra LJK, Lëvizja për Zhvillim Kombëtar, ndërkohë që ka mbetur jashtë dhe sigurisht kjo ka sjellë reagimin e parë, pa paknaqësisë ka qenë Alianca Kuqezi Krishtinë Spahiu. Ndërkohë, pra për te i kësaj, sigurisht për të sjellë se në fakt edhe ky debati se tani fillojnë kritikat, po kemi kaq kohë që kërkojmë të rinj politik, tani që i kemi fillojmë e themi pse ikën këta të vjetër. Tani është gjithmonë janë komplekse reagimet edhe situatat që diskutohen. Megjithatë, për të rikthyer sigurisht në një zhvillim tjetër, unë dua të ndalem në një zhvillim shumë të rëndësishëm dhe tragjik sigurisht për jetën e një njeriu, siç është edhe një miku të mirë siç është Giovanni Cadelli, i cili është dar nga jeta pas 2 muajsh trajtimi spitalor në Itali, nuk e ka dalë moshën 53 vjeçare, miku i sidomos i gazetarëve, por mbi të gjitha i votuesve në qarkun e Lezhës, pavarësisht përvajsimit politik, a i ka qenë gjithmonë dhe mbetet gjithmonë deputeti i qytetarëve të Lezhës dhe pa dyshim që është një humbje e madhe. Sëmundja nuk kursen më të mirët zakonisht dhe pa dyshim Gjivalin Kadeli ishte ndër më të mirët dhe ngushtime familjes, ngushtime qytetarëve të Lezhës si kanë humbur deputetin e tyre më të mirë. Do të fillojmë që sjellim titujt kryesor të shtypit me një herë dhe sigurisht të reflektuar është edhe puna e listave, situata zgjedhore dhe do të anisim me ballinën e gazetës Koha Jon. Fushata, PS e shkërmoqur, PD e bashkuar dhe LSI në rritje, është titulli i faqes 3 të gazetës Koha Jon. Ndërkohë, jemi sigurisht edhe me zhvillimet pra që vinë në kuadrët të fushatës, pa dyshim që është edhe zhvillimet kryesore pra të politikës. Programi elektoral PS përsërit premtimin e vitit 2013, 220.000 vende pune, shëndetësi falas, shkemi në faqen 5. Është pra kreu i kuvendit Ilir Meta, duhet një parlament më i fortë, është shkemi në faqen 2. Ndërsa po nga fushata, Klara Gjosha, punësimi grave është prioriteti LSI-s shansë për familjen. Krishtinë Spahiu, Republika e Re e Bashës bëri pazar me Republikën e Vjetër të Ramës, shkrimin faqen 8.
lajmi me foto shoqëruar pra sigurisht edhe me këtë njoftim siç edhe ju thash vërtet të dhimbshëm ndahet nga jeta deputeti Gjovalin Kadeli e shkrimin faqen 4. Koment, Hungry Big Mac-un e Ramës, Big Mac-un e Ramës, ndron Kingmaker-in e Metës, është nga Lorenz Vangeli, ky shkrim faqen 11. Forum, qasjet e reja hetimore kundër organizatave kriminale që përdorin internetin nga Xhezair Zaganjori, është kryetari i gjykatës lart, shkrimin faqen 14 dhe 15. Dalemi tani në gazetën shqiptare, e cila vjen me titullin e saj kryesor, titulli qendror, emrat kandidatet për deputet të PD-s. Lista Basha përjashton Topallin, Bodën, Patosin, Bregun dhe Selamin. Dorëzohet KQZ lista e përbashkët. Aleatët hynë të gjithë përveç Spahiut. Berisha e shtatin Tiranë. Basha i pari. Zgjedhje e vështirë është citimi i vetëm i deklaratës së Bashës pas listave. Manifesti politik PS-në zgjedhje ndjes publike për 4 premtimet e pambajtura. Shkrimin faqen 5. Debati në Shkodër, hashashi përplas së bashkin me prefekturën, po ikin krye pleqt, shkrimin faqen 7, nuk panojnë, pra sigurisht të marrin kostot e hashashit dhe lënë detyrën krye pleqt, sigurisht një situatë jo fort e lehtë. Kredite buta deri tani 800 aplikime, do të fitojnë 1000 persona, fati fundit për dorëzimin 8 qershori, kështu që është ende koha për gjithë ata, sepse është kërkuar riaplikime edhe për ata dhe do të ketë, sigurisht nëse nuk e bëjnë të riaplikim, rrezikojnë dhe kanë për gjithë ata qytetarë që kanë pyetur këtu, pra do të duhen të plotësohen edhe një herë dokumentacionet, sepse konsiderohet si aplikim i ri. Është shkrimi në faqen 9. Kostoja pronësia mbi makinat, ja procedurat për ta marrë online në shkrimin në faqen 8. Dokumentet, transportet, lista me targa që dalin nga qarkullimi e që u falen taksat, shkrimin në faqen 10 dhe 11. Zbulohet ish i dashuri i Fiorentinës, ja shtëpise Big Brother 9. Heroin Inatet, Agronllaka i Yldeda pajtohen pas shumë vitesh, janë disa nga elementet e suplementit pra që vjen si gjithmonë të shtunave në gazetën shqiptare Bluetooth. Kalojmë tani në gazetën në Shekull, e cila vjen me titullin e saj kryesor, titulli qendror, janë sigurisht listat, lista zyrtare e PD-s, ja kush largohet nga parlamenti, emrat e rinj propozuar nga Basha brenda radhën demokrate, lista depozitohet në KQZ, shkrimin faqen 4 dhe 5, emrat sipas qaqeve, pra janë dhe aleatët. Drejtori i Institutit Sigurimeve Shoqërore Astrid Hado ka marrë vonesat e gjobat e papaguara për kontributet dhe principali, pensionet, skema se si shteti do t'i falë sigurimet e papaguara, pra shkohet të falen deri në 8% të gjobave. Skema prek edhe vetëpunësuarit është një shkrim që vjen në faqen 15, sigurisht për gjithë ata që kanë probleme me sigurimet e papaguara për shkak të pensionit, pra mund të informohen për këtë gjë sepse do të përfitojnë amnisti. Shkrimi në faqen 15, ndërkohë që vjen në faqen 12-13, hetimi për atentatin e dyfisht në Vlorë, vrasit dyshohet se iken me traget, vrasja pronarit të vës Hyseni dhe drejtorit Oshes, vazhdon të mbulohet nga misteret. Ndërkohë në brëndësi, pod me zhvillimet politike, nga Zem Parlaku është opinionin, faqen 9, është skamnoret Europës sillen si valja e dervishve. Artan Fuga vjen në komenti, ç'na duen 120 deputet? Pushata, gjosha, punësimi grave, prioriteti lësisë, shansë për familjen, shkrimin faqen 6, Tiranë, vetëflimi, shoqja, qëfar më tha e nkeda para ngjarjes, është historia pra e vetëvrasjes. Në faqen 10, konflikti, familja Leli, ashtu si u sol Eda, as kafshët nuk silen me nënën e tyre, shkrimin faqen 14. Janë pra disa nga tituj që vinë në brëndësi. Ndërkohë kemi edhe pjesën rozë, intervista, Zanfina Ismaili, prej kohësh jam beqare, shkrimin faqen 16 dhe 17. O burra, quna të rinjë, Zanfina është beqare. Rëfimi Venera Lumani zbulon emrin e ri artistik, shkrimin faqen 18 dhe 19. Ndoshta qëndron të më bukur Venerë, s'ka më bukur as një gjë tjetër sa Venerë. Sport Daja humbja e titullit FSHF me dy standarde për arbitra, trajneri shpreh rezervat duke fajsuar dhe politikën e cila është përzier në futboll, shkrimin faqen 21. Kjo në fakt është shumë e vërtetë. Kalojmë tani në gazetën Tema, e cila vjen me titullin e saj kryesor, titulli qendror, përgjenjështrimi i kryeministit. Rama shuan zërat për një koalicion PS-PD pas 25 qershorit, shkrimin faqen 4 dhe 5. Gazmendo Keta, marrveshja Rama Basha, lapsus, quhet Berisha Rama, si u garantua pa prekshmëria politikanëve dhe një mesazh për ndërkombëtarët, shkrimin faqen 6 dhe 7.
Së mundi ndëron jetë deputeti i LSI-s, pak kohë më parë kishte vdekur edhe gruaja, pikërisht 2 vjet më parë, dhe tashmë është ndarë nga jeta në moshën 53 vjeçare, Gjovalin Kadeli, shkrimi në faqen 7. Shqiptarët vjedhin medaljen atletit tetraplegjik italian Artan Lame ja kthen pas 5 vitesh, shkrimi në faqen 6. Absolutisht një veprim për t'u përshëndetur, se bëhet fjalë zgjuar për një atlet tetraplegjik. Basha humbet Nik Spahiun, fiton mediun e Dukën, shkrimi në faqen 3. Dosier 26 maj, degradimi i zgjedhjeve nga Sali Berisha, shkrimi në faqen 10 dhe 11. Editoriali është nga Mirobaze, Basha po përballet me gënjeshtrat që prodhojnë në Çadër, shkrimi në faqen 8. Dalemi tani në gazetën Dita, e cila vjen me titujt e saj kryesorë, sigurisht ka në krye si lajm të vonë listat e PD-s, Topalli, Bregu, Patozi, Selami jashtë listave të kandidatëve për deputet, shkrimi në faqen 2 dhe 3. Basha si Rama lë jashtë parlamentit të ardhshëm kritiket e tij brenda partisë, është pra argumenti që vjen në faqen 2 dhe 3 të gazetës Dita. Ndajem nga jeta deputeti Lezhës Gjovalin Kadeli, 2 muaj lëngim në Itali, shkrimi në faqen 4, për kombanat e letërsisë së madhe dhe mojkomin nga Fatmir Alimani, është shkrimi në faqen 18. Ndërkohë, nga Nasho Jorgaqi, vjen si titull qendror në gazetën Dita, një rikthim sigurisht në historinë e Vasilaçit, djali që sfidoi me plumba Parin ekskluzive, se 7 maj 21, historia pa treguar e orëve të fundit, Vasilaçit, arkiva dhe dokumente, është shkrimi në faqen 8 dhe 9, pra njeriu që qëndroj si njëtë në histori si atentatori i perandorit. Ekonomi në faqen 10, çfarë ka ndryshuar në ligjin e ri për statusin e naftëtarit, janë financat, mjekimi dhe sigurisht edhe çështja e pensionit, janë disa prej elementëve, por gjithsesi për t'i kuptuar më mirë naftëtarët, t'i lexojnë në brendsin faqen 10. Në faqen 6, dihet historia, 3 muajt e fundit bëhet baterdia, janë vargjet e Arbendukës. Një haber me burrat mdhënj e me bordello nga Sadik Bejko është shkrimi po në faqen 6. Nga arsimi në faqen 16, kuotat e kriteret në fakultetet e Universitetit të Tiranës, datat e provimeve. Kalojmë tani në gazetën Mapo, e cila vjen me titullin e saj qendror, me versionin fundjavë edhe me këtë karikaturë mjaft interesante, të larguarit e mdhënj. PD hyn në epokën Basha. Lista e kandidatëve për deputetët e Partisë Demokratike u zbat pas mesnatës. Basha tha se kishte qenë një zgjedhje e vështirë, ndërsa në lista mungonin emra historik për Partinë Demokratike dhe zëra kritikësi Jozefina Topalli, Astrid Patozi, Melinda Bregu, Ridvan Bode, Arben Imami, Eduard Selami, ndërsa janë përfshirë shumë të rinj, ndërkohë që është edhe kjo karikaturë interesante për kandidatët që presin pasdere listën. Nga zhvillimet po të ditës, reforma në drejtësi, mos marrveshje, çfarë po ndon me vettingun në komisionet e kuvendit, shkrimi në faqen 4. Programi PS 220.000 vende të reja pune, shkrimi në faqen 5. Është pas 300.000 vendeve të 2013-s, vin 220.000 vendet e 2017-s. Zbardhet marrveshja, opozita në zgjedhje me flamurin e PD-s, shkrimi në faqen 11. Etnokaos, paradoksi pushtetit, nga doktor Mirela Kutrova, shkrimi në faqen 13. Intervista ish ministri francez Mitterrand, si e njoh un Edi Ramën, shkrimi në faqen 14 dhe 15, dhe është titulli pra që vjen në brendësi. Ndërkohë, në krye të gazetës kemi edhe rubrikat letrare, pra është Mapo letrare, është kujtesa në shërbim të letërsisë, debat dhe, pra rreth çmimit kadare 2017, shkrimi në faqen 18 dhe 19. Ekzemplar faqosja e kohës në poezinë dhe prozën shqipe nga doktor Mimoza Ahmeti, shkrimi në faqen 21. Mapo polemik nga Arjan Çuri, leximet Diana Çuli, shkrimtar në rezidencë është Jasna Dimitrievich që vjen në brendësi, dhe profili nga Bisek, pra është Bisek Kapo, profili i gazetës Mapo. Kalojmë tani në gazetën Standard, e cila edhe ajo vjen me versionin fundjavë, por në qendër vëmendjes ka lista e PD-s. Trondit Basha, dyndje emra shtërinj, mbeten jashtë Topalli, Patozi, Bregu, Bode, Selami, shkrimi në faqen 4 dhe 5, emra e plot, gjithë kandidatët PD-s në 12 qarqet e vendit, është ky titulli qendror i gazetës Standard. Ndërko, kemi edhe titujt e tjerë në brëndësi, dhe që vinë edhe sigurisht si zhvillimet e ditës, politika në zi ndëron jetë në moshën 53 vjeçare Gjovalin Kadeli, vuante nga një sëmundje e rëndë, shkrimi në faqen 7, në fakt në zi janë votuesit e ti në Lezhë që i ka përfaqësuar denjësisht interesin e tyre.
Kryeparlamentari Meta, kuvendi luajti rol parësor për integrimin, konflikti i panevojshëm, politik penges, shkrimi në faqen 3. Partia Forca Rinia ishte aleat i PS-s ankimon në kushtetuese 25 qershorin, data e vendosur antiligjore, shkrimi në faqen 6. Sigurisht mund të kompromentoj datën e zgjedhjeve në fakt kjo ankesë, megjithatë shohim se si do të vendosë gjykata kushtetuese. Opinion në faqen 21, jeta postmoderne, betejë sociale për vlera urbane nga profesor Gzim Tushi. Sociale, matura shtetërore, universiteti, informim për kriteret, programet, ministria, matura s'do cenohet nga fushata, shkemi në faqen 12. Aktualitet, droga në kuvend, sekuestrohen 768 kg kanabis në një tunel në qytetin e Përmetit, shkemi në faqen 14. Aktualitet, në rrugë 700 policë, ligjiri ata që janë liruar në vitin 2015 nuk kanë më mundësi të kthehen në polici. Ramazani, besimtarët muslimanë nisin agjërimin, jeni solidar dhe mirënjohës ndaj Zotit, është porosia e këtij muaji të shenjtë të Ramazanit, faqen 16. Kalojmë tani në gazetën Telegraf, e cila vjen me titujt e saj kryesor, ja lista e plot me emrat e kandidatëve. Djen mesnat, KQZ ka marrë në dorëzim zyrtarisht dosjet e kandidatëve të partive politike që do të përballen zgjedhjeve 25 qershorit. Kush do të jenë përplasjet në çdo qark dhe VIP-at që do të udhëheqin fushatën, shkrimi në faqen 45. Zgjedhjet 25 qershorit, aleancat e partive që do të kandidojnë të vetme në zgjedhje. Tabela me numrin e votave, shkrimi në faqen 43. Vangjush Dako, drejtuesi politik i PS-s, takime me fasonët e Durrësit, prioriteti ynë punësimi dhe mirëqenia. Faqen 6, me gjithë respektin, sigurisht, unë nuk e kuptoj këtë se si një kryetar bashkie drejton edhe fushatën elektorale për parlamentin, megjithatë kjo është zgjedhje që ka bërë Partia Socialiste në Durrës. Ministri Lefter Koka firmoset plani kombëtar i veprimit për ruajtjen e pelikanit, simbolit të faunës së egër, shkrimi në faqen 11. Kërkohet rrëzimi i dekretit presidentit, kushtetuesja merr në dorë fatin e zgjedhjes 25 qershorit. Sipas forcave politike, dekreti është i paligjshëm dhe se kreu i shtetit vetëm në dy raste ka drejtën të dekretojë zgjedhjet, shkrimi në faqen 2. Politikë dhe aktualitet, presidenti Nishani i ftuar i Vatrës në New York. Jola Misto kuçova qyteti potencialeve të mëdha. Dron jetë deputeti LSI-së Gjovalin Kadeli janë lajmet që përfshihen në faqen 6-7. Për të qarë dhe për të qeshur është rubrika në faqen 16, rilindja po bojatis veprat historike me ngjyrën e partisë. Një ditë mund të shojmë dhe Ismail Qemalin dhe Skënderbeun të lyrëm mavi, reagon skenografi Bashkim Zahaj. Masë mund të shkoj, imaginoni një Skënderbe mavi ose Ismail Qemalin roz. Do ishte bukur. Si vështë kjo është për të qarë në faktë, jo për të qeshur. Suplement pena shqiptare. Gzim Lojdia në malet e Gdangëllis ende kërkojnë gjurmet e Naimit, poezi nga Azdreni e tjetje. I keni disa nga titujt. Pashkovasa vjen sigurisht të shqiptari dhe jetesa e tij janë shkrimet që i gjeni nga suplementi pena shqiptare nga faqja 22 deri në faqen 30. Opinion dhe koment, komunikimi i politikanit me njerëzit e thjeshtë nga profesor Eshref Ymeri, shkrimi në faqen 8 dhe 9. Vizita e barletasve në luginën e Përsheves nga Gjuljeta Krasta, shkemi në faqin 14. Kalojmë tani në gazetën 55, e cila vjen me titullin e saj qendror, Soros llogari Ramës për servilizmin ndaj Trumpit, është pra shkrimi që vjen në kryet gazetës 55. Dosier në faqin 12 dhe 13, hakmarja në diktaturën komuniste 47-s, dënimi idealit e ish-ministrit financave nga Kastriot Dervishi. Dita sot nis rrugtimi i opozitës bashkuar drejt fitores së 25 qershorit, pra rubrika Dita, dhe janë përfshirë pra edhe aleatët. RTK zbardhë tradhtinë Rama Vučić për linjën Shqipëri-Kosovë, është titulli që vjen në Brendësi. Kryeministri i Malit të Zi përgjinishton propagandën anti-Trump rreth samitit të NATO-s. Në Brendësi zbardhet emri Isa Sakja do të jetë kandidati PD-s për bashkinë e Kavajës. Bazat e Sajmir Tahirit nëpërmjet goditën sërish, policia zbulon 768 kg drogë në një tunel. Bi një polici të re dhe profesionale nga Sadi Hoti është shkrimi që vjen në Brendësi. Nishani, uroj një agjërim sa më të lehtë të mbarë, sakrifica tuaja jetësojnë mrekullinë e besimit, është urimi i presidentit të Republikës për besimtarët musliman muajin e shenjtë dhe të madhërisëm të Ramazanit. Trullosja politike është nga Ndue Ukaj në forum. Investigimi se janë të rizikuar zjedhë në Kosovë nga ndikimi rusë, është pyetja që ngrej gazeta 55. Ndalemi tani në gazetën Rilindja Demokratike, organi Partisë Demokratike. Lista fituese. Opozita ka paraqitur listën fituese të zgjedhjeve 25 qershorit të Republikës së Re. Kush janë emrat kryesorë në 12 qarqit e vendit? Nga sot nis betejë qytet me qytet, duke nisur me mitingun e madh të orës 19 në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Si u tjetërsua ish kampi i Sarandës në hotelin e Balilit, është shkrimi që vjen në Brendësi.
a është NATO shumë e madhe për të pasur sukses nga Charles Kupshan, faqen 8. Demira inspekton në doganat, masat të repta për drogën, shkemi në faqen 6, ka qenë së bashku edhe me Ministrën e Financave, Elga Vukaj, gjithashtu kanë pasur mesajet forta për strukturat policore dhe doganore. Zbardhe në SMS të voto për PS-n të marim në punë, është denoncimi që vjen opozita e bashkuar në nësiglen e PD-s në zjedhje, është titulli tjetër i madhe gazetës RD, shkemi në faqen 3. Dajt nga jeta deputeti Gjovanin Kadeli, Berisha ngushton familjen është argumenti pra që vjen edhe në gazetën RD, vërtet është një humbje e madhe, është ka qenë edhe në listat e Partisë Demokratike Gjovanin Kadeli. Isa Asakja për Kavajën, kandidati opozitës së bashkuar, jemi fitues, është titullin faqe 22. Rama ndjen humbjen dhe nxjerr të gjithë administratën në fushat, shkemi në faqen 4. Kalojmë tani në gazetën Ballkan, statusi naftëtarit, kriteret për trajtimin financiar të posaçëm. Çfarë ndryshon në ligjin e ri? Pagesa e kontributit shtesë të sigurimeve shoqërore në masën 5% të pagës bruto, pra efekti parë financiar, sigurisht keni edhe efekte të tjera në brendësi. Provimet 5 dhe 23 qershor, matura shtetërore, universitetet informojnë për kriteret dhe programet, shkemi në faqen 6. Urdhri mas, shpërndarja teksteve shkollore do të fillojë datën 25 gusht. Shitja në shkolla, shkemi në faqen 6. Amnistia e trajtimit, Agjencia e trajtimit pronave, pronarët që po shqyrtohet dosja, kërkesat e depozituar nga vitin 93 deri në vitin 2016. Divorci PS dhe LSI kundërshtar në zgjedhjet Kavaj, në shkrimin faqen 3. Të djathët për PD regjistrohet në zgjedhje marrëveshjet e fundit me aleatët, shkrimin faqen 3. Zbulohet dokumenti Hasan Prishtina, korrespondenti gjerman, në një zgjedhje zviceriane për shqiptarët, është shkrimin faqen 11, pra vlerësim për Hasan Prishtinën. Legalizimet ndryshimet ligjore për pajisjen me tapi, shkrimi në faqen 6, falja procedurat për fshirën e gjobave të makinave të gjitha në faqen 6, nërko bizneset në pritjet pagës minimale, tatimet do të serojmë së shpeti, sepse ende nuk e dinë se si ti sigurojnë, pra kjo është problemi. Këshillat mjekësore janë gjithashtu në faqen 14 dhe opinionën në faqen 19. Kalojmë tani në gazetën Integrimi, absolutisht në kryet gazetës është lajmi tragjik për humbjen e një miku të madh si Gjovanin Kadeli, Ilir Meta, humbja e pazëvendësueshme, mirënjohje, respekt kolegu dhe miku ton. Lajmi hidhur për gjithë LSI-n ndahet nga jeta deputeti Gjovanin Kadeli, në fakt jo vetëm për LSI-n, por për gjithë qytetarët, sidomos ata lezhian. Shkrimi në faqen 7. Besoj e mani me në gjithë betejat parimore të Gjovanin Kadelit, qoftë në kuvend, qoftë edhe në komisione për çështje që shkonin në interes qytetarëve. Shans për të gjithë familjen, Klara Gjosha, punësimi i grave dhe vajzave fuqizon shoqërinë, prioriteti LSI-s, shkrimi në faqen 2 është edhe ky, kjo foto shoqëruese. Kandidatja për deputete e LSI-s, Frida Kërpaçi, LSI do të jetë forcë parë që të rinë të kenë vendin që u takon politik. Faqen 8, ndërkohë edhe Fiona Dani, kandidate gjithashtu, rinia është kryefjale LSI-s, pasi ajo meriton një të ardhme më të mirë në Shqipëri. Faqen 9. Lefter Koka, me banorët në fshatrat e Durrësit, LSI punon çdo ditë në shërbim të njerëzve të thjeshtë, shkrimi faqen 3. Kryesuesja listës së kandidatëve bëhet fjalë për qarkun e Kuksit, Silvi Beçaj, LSI do të ketë deputetin e saj edhe në qarkun e Kuksit, shkrimi faqen 3. Brahim Lari, zgjedhja e duhur. Maksim Kona, kandidat i Lëvizjes Socialiste për Integrim në Bashkinë e Kavajës, 25 qershor, shkemi në faqen 3. Kedi Mehmetaj, plani ynë e kthen prioritet qeverisë arsimin për të garantuar punësimin, është kandidatja dhe deputetja aktuale Kedi Mehmetaj, shkemi në faqen 6 dhe 7. Dalemi tani në shtypin sportive, do të kemi sigurisht mundësinë të sjellim titujt kryesor të shtypit për ditën e sotme, të cilët vinë, pra sot ndahen shumë gjëra, pra sa i përket pra kjo fundjavë i mbyll historitë, kush bie, kush mbetet, është ta bëm një ditë historike kjo sot sa i përket futbollit shqiptar, sepse një prej skuadrave me histori në këtë vend do duhet të provojë ferrin e kategorisë së parë. Tani se çfarë do të ndodhë, sigurisht gjitha llogarit mund bëhen sot, se gjitha nga vendi i 4, pra përveç vendit 4, që është luftetari që e ka siguruar qëndrimin, të gjitha skuadra tjera që vinë më pas, pra Flamurtari, Tirana, Vllaznia, Laçi, janë skuadrat të cilat rrezikojnë rënjën në kategorinë
e pa, edhe të uta, më falni, se arruan të utën gjithashtu. Pra të gjitha skuadrat, sido që të kombinohen, njëra prej tyre, sigurisht është, çdo njëra prej tyre është rrezikuar dhe si pa dyshim që sot do të jetë ditë e veçantë. Dhe titulli qendror i gazetës Sport Express është fare i qartë, dita e kiametit. Absolutisht një titull i goditur. Vllaznia Tirana, si kur në histori, më shumë gjasa njëra bie në kategorinë e parë, një tur për dy klube që nuk janë mësuar me tmerret e tilla. Tension i lartë, Bakaj e Martini shpërthejnë në ofendime, është titulli pra që vjen në këtë argument, pra dhe si shtam, pra janë skuadat cilat rrezikojnë të bien nga kategoria, pra kemi Tiranën, Vllaznin, kemi pra Korabin tashmë të rënë, sigurisht Laçi, Flamurtari, pra janë skuadrat cilat rrezikojnë seriozisht rënjen në kategorinë e parë. Megjithatë, të shohim se çfarë do të dhurojë fusha e blerë, shpresojmë mos jetë prodhimi një loje të pisët, por sigurisht të ketë mundësinë të bjerë ajo që e meriton. Apo të mbietojë ajo që e meriton, që të mos themi vetëm anën e keqe. Intervista, Hallaçi rrëfen karrierën, të armën pengjet dhe paktin me presidentin, mesazhi kapitenit, Kuksi është gjithçka për mua, pas një viti nis një aventur të re, shkrimin faqen 89, sigurisht tashmë është në prag pensionimit, Hallaçi dhe ndoshta po mendon diçka ndryshe, por gjithsesi pas edhe një sezon do të jetë pjesë e Kuksit dhe do të jetë kapiteni i Kuksit. Në kohë në Gjirokastër, Kuksi shkon për rekordin, Gjoka e armja në dorë të gjitësit të shkrimin faqen 9, pra trajneri që e shpalli për erë të parë një histori Kuksin, është pret tashmë vendimin e presidentit, se çfarë do të bëjmë te. Jo gjithmonë fituesit të konfirmohen, dhe kjo është sidomos për futbolin shqiptar. Kalojmë tani në titujt e tjerë në Brëndësi, Skënderbeu, Sali i paralajmëron largimin, Latifin e do Dinamo e Zagrebit, shkrimin faqen 6 të gazetës Sport Express, pra fillojnë largimet nga Skënderbeu, sigurisht do të ketë lëvizjet shumëta, nuk është arritur objektivi i fitores titullit, dhe kjo mund tjetë, pa, mund t'i kushtoj edhe financave të skuadrës. Partizani, Moxhi me mision, priten 3 përforcime në verë, shkrimin faqen 7. Kategoria e parë, Qershia mbitor, Kamza rrëmben në trofeun ndaj Lushnjës, shkrimin faqen 12 dhe 13, pra është ka fituar titullin kampion Kamza të kategorisë parë dhe sigurisht bashkë me Lushnjën ndalin në superiore. Ndërko për të rikëthyrë pak tek Moxhi, se Moxhi është mësuar drejtoj Juventusin dhe sigurisht e ka të letë, kishtë të letë mërë të lojtarë të Juventusit, dhe të shojmë se çfarë do të bëjë për Partizanin. Dalemi tani nga gazetën Gole, cila vjen me titujt e saj kryesor. Mundi Lushnjën me penalti, Kamza shpallet kampionen. Një finale e mbyllur me shifrat 0-0 gjatë kohës së rregullt, duke detyruar që dy skuadrat të drejtojnë kohës shtesë dhe kanë qenë pra penaltit që kanë përcaktuar. Shkrimin faqen 2. Vllaznia Tirana do të gjykohet nga një gjyqtar i huaj, shkrimin faqen 2, pra për të mos lënë sigurisht polemika mbas kësaj ditet kiametit, kanë vendosur me gjyqtarët huaj, por nuk është problemi vetëm të gjykimi, janë shumë probleme tjera. Se dhe të huajt marim tash nga tolerimet, shu që mos kujtoni si janë ëngjedhë ata. Dënimet, Skënderbeu pa yje kundër Partizanit, shkrimin faqen 2, është luhet vetëm për prestigj mes tyre dy skuadrave sot. Java e 36, luftetari Kuksi, Verlindoret luajnë për të ruajtur rekordin, shkrimin faqen 2. Superliga, Flamurtari përfitore mbi jetesën ndaj Korabit, është e vetmja favorizuar Flamurtari, vetëm nëse bën një vetvrasje ndaj Korabit, se ka ndodhur, kanë bërë, pra Vllaznia është sot këtu në rrezik për të rënë nga kategoria sepse bëri vetvrasje duke barazuar me Korabin apo dhe skuadra të tjera, cilat rrezikuan seriozisht të turproheshin përballë një Korabi që luan me ekipet zinxhirit moshave. Kombëtarja U19 në gjysmën finale të Lazio Cup, Kuqezinte drejtuar nga Bogdani, regjistruan një tjetër triumf duke mundur 2-1 slovenët e Koperit, shkrimin faqen 2. Interesant, pra po tregon vërtet se kemi element mirë në kombëtaren U19 dhe sigurisht Bogdani po bën një punë të mirë me skuadrën e moshave, ashtu si edhe me ekipin U21 po bën vërtet punë të mira e vitet e fundit. Të janë titujt kryesor të shtypit për ditën e sotëm, sigurisht që janë më të thelluara shkrimet apo argumentat në Brëndësi të tyre, kështu që i keni që nga orët e para të mëngjesit të në treg. Ndërkohë që ne do të jemi pasi shkputjet shkurtër publicitare përsëri këtu për të folur së bashku, për të komentuar, për të diskutuar dhe për të adresuar problematika që për fat keq vazhdojnë të jenë të shumta. Mos u largoni, qëndroni me ne vetëm pas pak.
Ora 7:01 minutë sa po ka shënuar dhe ne sigurisht jemi këtu së bashku për të vijuar të komunikojmë drejt për së drejti në dy numrat e telefonit 04-2344-720 që është numri fiks, pra për gjithë ata që e kanë një telefon fiks në shtëpi mund ta përdorin, ndërkohë që numri celular është 069-670-24, pra Vodafone. Do të jemi në komunikim të drejt për drejt, sigurisht për të adresuar ato që ju i konsideroni problematikat kryesore, mendimet tuaja, sugjerimet tuaja dhe adresimet tuaja. Pa më përkohë do të mirëpresim telefonatën e parë për sot. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Në radhë parë, uroj që neshe në Shkodër të jetë luhet jo si neshe në Kuks. Pa tjetër. Dhe të jetë fitoj më i miri, sepse më të mirë të dyja për kështu e ka fati, kështu e ka mblesur që nga fillim e rabinati, kështu dërti. Qartë. E dyta, Luzim Bashë si uroj suksese në humin e rallës. Okej, okay. D'akord. Edhe ndasëm jetë gjithë gjerit knaqë, po nuk tonë ndasëm ka në mëjtë para babës. Po jemi, në fakt është ky debati, tani kemi kaq kohë që themi politik 3, njerëz të rinj. Tani kur i vën politik, nuk e kam për të replikuar se sigurisht e interpreton secili. Po njerëz lista të simpatozi, Malinda Begu, Josefina Topalli. Okej, dakord. Mirë. Dakord. Ai është socialist. Dakord. Mirë. Po. Loja ka rregulla, shtëpia ka rregulla. Kampet me tela me gjemba se këto që përmendët ju i Tepelenës, i Porto Palermos, Kamzës nuk e di nëse ka qenë në këtë status, po ka qenë kur mbaronin punë, pra ja u nxinin jetën mirë i sillin turn Kamzës, po pra bëhet fjalë për që s'ka asnjë lloj vendimi nëse do të kompensohen, nëse do të trajtohen financiarisht apo jo. Po, sot për sot nuk ka Patrik, prandaj ti apeloj me pak Ministrisë Drejtësisë për këtë lloj kategorie, sa ata që kanë vuajtur drejt për drejt tash janë shumë pakët. Rrugarriten këtë 200 veta, 100 vet, më tepër nuk ka, se ti atë kanë ndruar jetë gjithë. E kuptova. Pra, nuk është se do të ishte në një sforcë e madhe për shtetin, nëse do t'i trajtonte edhe këta se tani ne dimë historinë se edhe në burg shpeshherë të burgosurit, pra bashkë me ata që kanë vuajtur vërtet, kanë përfituar edhe njerëz që për hirs vërtetës ndoshta edhe nuk e kanë merituar, se kanë pasur histori të ndryshme me veprën penale. Po, nëse ka pasur vërtet të keq trajtuar nga regjimi komunist, kanë qenë ata që ishin nëpër kampet e diktaturës. Ne e dimë se si është jetuar në kampet. Tani më dram është jetosh në ato kushte sa të rish në burg, me gjithë respektin, nuk po e bëj krahasimin se burgu është burg dhe tjetër. Kanë mështuar punë të rëndonta pa drejt pagesën ato vite. Pikesh pra, të paktën të njëhet puna, të paktën. Okej, okay, mirë, do të sigurisht është një çështje që mbase me vlen për të trajtuar edhe në emision posaçëm dhe në trajtim posaçëm të japin secili vlerësimet dhe mendimet e veta. Unë falenderoj shumë që e ngritët dhe sollët këtë argument, është shumë i rëndësishëm. Fakt, për të vërtetë, sepse mbeten jashtë tani ne e dimë se këta njerëz se çfarë kanë vuajtur. I kemi pasur gjithë afër e pranë e dje e dimë se çfarë ndodh. Presim tjetër telefonatën, mëngjes. Po do më lëdhëçi. Mi mëngjes, mi sërdhët. Mirë, si jeni? Mirë. Mirë, faleminderit, ju si jeni? Ne Patrikun. Po, jemi drejt për së drejti, mi sërdhët. Rrafsh, faleminderit. Po, ju dëgjoj, mi sërdhët, përshëndetje. Faleminderit gjithashtu. Po. Po ju dëgjoj, më thoni. Mi mëngjes, zotë Patrik. Mi mëngjes. Mirë jeni. Mirë, faleminderit, ju si jeni? Më to, ju gazetarë, ta marrni në përgjithësi kur i bli lajme të rreme kështu. Po, si rregull do të mbaj kush jep tremë patjetër. Sepse ke gazetë sporti thotë që blindohet Elbasani. Kur aty ai ishin ose ishin 50 tifoz. Mirë, po kjo është një tregus që nga herë se
të mësim si me Izraelin që e frynë gjemë, në shkune hongë të regolla dhe. Qartë. Jo, keni drejt, absolutisht, nëse është kështu, po. Ta shi edhe një vogël. Po. Çdo drejtues shteti ka meritë dhe gabimet e tij. Patjetër. Po, e. Ai Berisha ka edhe dëmetët edhe gabimet. Po, mon, ka i parë burdnia që thotë, ti e kështu. Me shtu të ishtë morale, ai fshatari Librazhdit dele bo politike, agitacion. Ai, bala. Pse, qëfar agitacioni ka bërë? Se ne kemi hequr agitacionin dhe propagandën. Po, për të zjetët. A, kuptova, fushat. Mo, fushat. Po. Kur Berisha atë mes parlamentit të ka thonë ti e përdënus, ti e kështu, ti e... Kamje, sërisht. Akuzat politike mbeten politikë, shu që të letja lëmë të zidhin vetë ata. Edhe Berisha ka meritët dhe qa. Dakor. Por ka i farë burdinës, që nuk ta bëjë atë nofkën këtë, qovë se nuk e ke. Okej. Okay. Falemderit për telefonatën, sigurisht kujdes për lajmet, sigurisht nëse ka vetëm 50 tifoz dhe blindohet Elbasani, sigurisht duhet të kemi kujdes kuj i kam thënë dhe për rast e tjerë, nuk është vetëm për këtë rast, por edhe për rastin e këtyra akuza, për shembull drejtori i shkollës, mësuesi ku ishte në Berat, ngacmoi seksualisht. Ne nuk mund të themi ngacmoi. Akuzohet, dyshohet, sepse duhet të presim të ta thotë drejtësia këtë gjë. Faleminderit për telefonatën, presim tjetër komunikim. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes, mirë se erdhët, përshëndetje. Desha, them të se, si ka mundësi që vinë në arritin votat pa tu, pa pas kanë të ty fare. Në një kohë ku në ata në rije, ka që kohë. Ku, në ku ju lypin votat, nga ka telefononi? Të shi, unë kam 2-3 herë, problemi konkret është kjusë, unë kam 2-3 herë që jam rëzuar ati në të gropët e suftit, tu. Po? Kishan si tja suftit. Dhe bje poshtë rruga për në qendër. Po? Njën grupa tani ka zanë më ti. Por a në ta hupe, të doli goma ma ta në shkone e feqafën. Jo, absolutisht. O që janë pas rruga pëshore. Po, sa a i lidhë gjithë zonë, me sa e po e shofun tani në mandin time si që mbaj mandun, se tani u bënd sa ko që s'kam qënë atë rrugë. Po, të pakten e di që ka qënë një rrugë lidhëse për disa zona, për disa zonat suktit, pra, për disa fshatrat suktit. Sa, po, pra, dhe lidhë qatë dhe ne mandë, lidhë fshatrat. Po, pra, janë disa zona që lidhë. Dhe nuk është bërë asnjë investim sa kohë ka që nuk është prek kjo rrugë. Po ata po vinë ka një herë gjithu në 4 vjet, u shën ka një grush dhe atë ajo del prap. Normal se dhe unë merr prap ujë se kur nuk ja heqim ujin kur në fakt ato paguën je për mu hedh një grush dhe ato paguën për të hedh për të rregulluar normal. Po korrupsioni pa fund në vet. Tendrat bën tamam, po puna është se parat se dihet se ku shkojnë në përgjithësi. Ajo pra. Okay. Vine e rëgumën shtila, mi e në regu, nuk samo se zdoht në të shtilat elektrike, ato, mi e janë edhe ato. Po që në bëtolin, nuk që në që bëtolin, se din se ati në shtilave kanë për të vashqit vjetë fish. Qartë. Ok, të falenderoj absolutisht për të trajtuar dhe për t'i bërë apel bashkisë që të shoh problematiken me këtë rrugë, është një rrugë e rëndësishme që lidh zonat të tëra të Sukthit dhe ne po flasim për Sukthin që është mes të fushës dhe themi që një rrugë mes të fushës së Shqipërisë dhe mes Tiranës dhe Durrësit, pra në këtë zonë, të jetë në kushtet e ku të bjerë makina në grope mos dalë dot më. Vjen keq, po është vërtet për të vënë duart në kokë. Presim tjetër telefonatën, mëngjes. Yes. Mirë më njësë me se edhe. Unë do të plasë për vetën time. Po, pa tjene. Personin, që e kam të një pesen 9.000 leka. Po? Erë të mojnë e parë drita ujë, 7.000 lekë, drita ujë. Personin e mora se i se smurë hargjova në prospitale me i lakë. Merë e se pagova. Merë dhe këtë mujë, 8.000 lekë, drita ujë. Po si ka mundësi, a ka një problem, që ndodha, keni verifikuar se tani, sa veta jetoni në familje, sa veta jetoni? Një njëri. Pra, vetëm ju jetoni dhe faturoheni 7.000 lek drita dhe ujë. Drita e ujë, po që mund... 83.000 lek thatë të rralë. 7.000 lek kam të nuë, drita ujë që i kam dhe me kese që i kemi lakone e shalës të paguar.
Tani si mund t'i përballoj un me këtë profesion, mua më bën 160.000 lekë për t'i paguar. Po më fal, a pyetet pak se mos kanë abuzim zonjë, se nuk ka mundsi tani një vetëm ju nuk është se ndizni gjithë ditën në një fabrikë aty se. Sigurt kemi një lavazhës, kur kemi një fabrikë. A keni pyetur, jeni interesuar se mos kanë një gabim, një mbifaturim, një padrejtësi se më duket të Po, sa, edhe të, ato drejtave dje, jo, po kanë hyrë në sistem. Po, që po sërë kemi në ja, unë nuk, pa, muaj në parë nuk. Po, pra, po, po i thema ti që të ka thënë në zonja, zotri, që ka qenë atje të zyra e aktimeve të OSHS, që ka hyrë në sistem, po, më falë, po, a manë përgjësi kjo zonja që ka futur, apo kjo zotria që ka futur në sistem, apo OSHE, apo themi, faktin po. Që ju tani du të jetoni se sa umbeten, pra, nëse llogarisim pensionin, umbetet minimumi të një dite për tjetuar, jo për tjetuar një muaj me ashtë lek zonjë. Ju s'keni të avnë atina, burim tjetë të avnë. Gjitha më gjelen më, jo. Gjitha më gjelen më 13.000 lek të vjetra. Po, ti kesh pra, po, po mendoja 13.000 lek në ditë nuk i dali një familje normale. Sërë të bëjë? Po të nuk i di me të Po ku ndodh kjo? Ma shpjegoni pak në cilën zonë jetoni? Durrës. Në Durrës. Dhe në cilën zyrë të OSHE-s? Ok, aty janë, uj, në fatorisim o hangë më dhe di. Jo, jo, po, po them, keni në zyrë, apo du të shkoni të zyrë e qëndrore, keni diskutuar këtë zyrë e OSHE-s në Durrës? Jo, aty ku derdhim lekët, diskutojmë. Ok. Jo, mi më mirë, faj, ka i qik faj, se tani nuk futër shdo gjë në sistem, ku nuk e ke verifikuar, dhe i bjetë jetit në kuris, se tani janë disa gjëra, se dakord du t'i zbresin, po sa t'i zbresin atat, me që do jetë është ti, kjo është problemi. Ora ata do të zbritin, po unë me çfarë do të paguaj? Po pra, me çfarë do të paguash dhe me çfarë do të jetosh? Se mirë i pagove. Një këto, kjo është uji një këto që kemi kaq vjet edhe për këto si na u hoqën këto një çfarë do bëjmë? Do paguajnë, do paguajnë, po me çfarë do paguajnë mamam? Ciao, ciao. Ne i patëm fajsin për parë që dhe rjepar që na mashtrovi. Dakor, më dakor, edhe ato janë përgjegjës për atë dhe sigurisht edhe për këta që i fusin sistem, se në është bërë sistemi, sigur për në e merë, sigur në e ka jetë në dorë. Jetë në dorë, sistemi në i ka në dhe. Qartë, qartë, mirë. Të falenderoj zonjë, uroj vërtet të reflektuat dhe të kuptojnë se kjo ndodhë rëndom në Republikën tonë të dashur, treja apo të vjetër së shënësi ka, po është Republika jone, qytetarëve shqiptarë, dhe çfarë ndodh pra? Tani se i merr sistemi, as i merr sistemi, ne si qytetar nuk na duhet. Ne duhet dim të dhe do duam paguajmë atë që harxojmë dhe të kemi me çfarë jetojmë. Se zonja nuk ka me çfarë jeton. Llogariteni ju zyrtar të dashur se si mund të jetohet me 13.000 lekë në muaj. Qoftë edhe vetëm një njerëz siç është zonja, sepse ka edhe detyrime të tjera se duhet haj, duhet vishet, duhet ngrohet, duhet etj. Janë 1000 gjëra që i ka kjo jetë dhe me 13.000 lekë të vjetra flasim gjithmonë, nuk jetohet. Presim tjetër telefonat, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirë se erdhët, përshëndetje. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. Jo, marim nga Buzi Tepelenës, a Glova. O, knaqësi, përshëndetje, Buzi. Përshëndetje. Po në Buz, ka e këjeton njëri, se sikur ka pasur largime masive nga Buzi? Ka pra po këthejmë, sepse për e ndihim da njëse, s'kanë qahan ku do punojnë. Janë i këthyre përse i tokave. Po, po. Më thuaj, qëfar problemi ka? Se... Tani, problemi në jam dy gjera, unë e kam gjithë dhe njam për padam. Po. Para 2-3 muajsh. Me drogën. Me drogën, pse vazhdojnë, se sikur thanë se do mbjellin mos i vjetë. Pa, nuk baro, e, lera qa flasin për një kanë të burë. Nuk bërë fjallë fare. Po, qëka ka ndodhë, është mbjellur prapë si vjetë të lutëm? Më, më, po, ta, ku mbaron droga, më burë? Jo, jo, po them, ka filluar, ta kultivojnë, ta mbjellin prapë? Po, ka filluar mire, po, e ato pak vjetë që nga kanë gjithën e do na vdesin, do na ngoni fare. Qartë. Po ju i keni burim jetese bletet, apo jo? Edhe baktinë se... Po baktinin, gjeni do të mbalë se në njëherë ka pasur problemet me baktinë se ato fushat e ashashit edhe ruhen nga i qike, diku shka dhe në jarmë, diku shka dhe në... Ikër, shiko, ha baktia... Po? Pa baktia, ha atë lullën e ashashit dhe beje dhe ke pasusin... Dhe nuk thehet në hoj. Po tani, ajo bleta nuk thehet do të me. E se mbaruar. Edhe unë e kam dhe ngrita për atë shoqatën e bletërisë shqiptarë. Ku janë? Absolutisht. Ku janë se dole një gjoba njënë televizorën, jo a ka
Eski, se mundje si dhe mashtru se janë gjenjeshtar gjitha ta. Ata nuk din gjatë se të përbërë të Shqipëri. Pra, ju nuk besoni se bletet janë përshka këtë se mundjes, po përshka këtë ashashi duke humur? Vetëm droga. Oke. Okay. Nuk arrin dote, e vend gjumë. Po kupton, helmojët, e vend gjumë. E vend gjumë i rrugës nuk e hapën në hoje, në kosere. Oke. Okay. Tani kam e gjithë tjetër. Po, zëdri. Në politikë shqiptare, aman, are, aman. Ça do bëte, po na vine, po kërkoj votat, na japi nga pyetje. Po mirë, kur vjen atje nuk i shoh, nuk vjen era hashash aty kur vjen të kërkojnë votat? Ku po pyetim me një hashashe duan votat tani? Japi 50 lek të reja, ashtu 500 lek, 5000 lek të reja. 5000 lek. Për votat tani, e ka ngritur atë. E po se derisa nuk u regjistruara PD-ja sikur rapa çmimin, tash i kam përshtypjen se rritet çmimi, se ka konkurrencë. Do vaje ka mundësi të vjen 100000 lekë. Okej. Okay, po më më të paktën të ketë mundësi çmimi. Jo, zoti gazetar, një fjalë do të them unë për këtë. Patjetër. Patjetër. Për Shqipëria nuk bëhet me shqiptar. Brezi që jemi neve njerëzit, na ka zënë brezi Enver Hoxhës. Pa mbaruar nenja, ata që kanë lidhur mbas 9 vjetë, mbas e rregullojnë. Po ne jemi ne, harroje. Nuk bëhet Shqipëria me shqiptarët edhe mbaje mend të fjalë që po themun. Ja të tërë hajdutur e vovën në Europën dhe po na rriti ne, po na shtrydhin. Ka që kanë në vlatë ditën e mirë. Faleminderit, përshëndes këtë krajin, sigurisht të rëndësishme të zonës të Pelenës, por tani duket se kanë vështirësi sa i përket bletëve dhe baktive, sepse po përballen me situatën e hashashit. Zotëria kështu e denoncoi, unë e ftoj policinë e shtetit. Buzi nuk është i pari që mas glava, sepse shkojmë në vendosë, ka shbo rruga se vendosën antenat e televizioneve andej, kështu që shkojmë një tjede një sy se ka probleme me sa duket. Presim në tjetë telefonatë, në mëgjesë. Alo, mirë mëgjesi. Mirë mëgjesë, mirë se edhe. Në zhazë e firit majë. Po, me knajsi, për shëndetje. Ta një i kryministri, si ku në ra fjallën me të vekemen, do shë përblejën e si andej këtej. Po? Asin gjë, është një gënjeshtër, një mashtrim të tiradës. Pra, VKM-ja nuk zbatohet, bëhet fjalë për VKM-n që u jepte ju çfarë? Për dëmtimin që bëri banksi. Po pra, për dëmet që u shkaktuan nga shpërthimet dhe nga tronditjet që u krijuan. Ju janë dëmtuar shtëpi, ju janë dëmtuar prona, dhe ndërkohë ju nuk keni marrë asgjë deri tani? Asnjë gjë, është një mashtrim i radhës. Edhe ne i premtojmë kryeministit. Tish në Allah të vekemen, ne vetëm vekem do t'jadim, me respekte. Faleminderit, më pafshim. Pra ne shumë rëndësishme përsëri, kur jepen premtime të paktën të përpiqet të mbahen, por këta njerëz kanë humbur gjithçka në zharrës, pra nga shpërthimet, nga dëmet. Pati një ndërhyrje qeverisë, u tha se u zgjidh problemi, u arrit marrveshja, u publikua sepse bën grevurie, njerëzit erdhën u mbyllën para ministrisë në Tiranë, u vla VKM-ja. Ta thonë që si kanë marrë akoma. Unë i ftoj, zgjysht të jenë transparent dhe institucionet të qeverisë. Si kanë marrë, apo si kanë marrë, sa kanë marrë, sa do marrin, kur do i marrin. Të thuat se do t'i marrin, se vendimi i qeverisë nuk mund të rri vetëm letër. Presim tjetër telefonatë, mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Patrik. Mirë mëngjes, zonjë, mirëse, faleminderit. Jam Mariola nga Lushnja. Po, përshëndetje. Kam një problem me mamin. Po. I ka futur dokumentat e shtëpive dhe akoma nuk i kanë dalur. Po, për legalizim? Për legalizim apo për hipotekim? Po. Për hipotekim për të marur certifikatën për të kështë. Pra, dhe më thënë, më falë edhe njerë, pra, është ndërtim pa leje që po synon të legalizoj e ta marrë me tapi, apo ka shtëpinë vetë dhe po përpiqet? Ka shtëpinë saj po? Dhe do që të marri certifikatën, me po? Një fjalë babi më ka vdekur, po, dhe do që... Pra, dokumentat e shtëpis janë në emrin e babaj tuaj të ndjerë, po? Dhe zonja, mamaja juaj, kërkon pra që të rifreskoj certifikatën duke ndryshuar titullin e pronësisë duke kaluar në emrin e saj. Po, po. Dhe akoma nuk ka marrë rrugëzimje në hipotekën e Lushnjës. Po, po pse, qërë syje ka? E sorollasin, me fjalë jo nuk ka ndalur akoma certifikata aty, jo. Nuk e di, me fjalë, se mami është dhe pensioniste, moshe po? Madhe dhe... Nuk e di, dhe kërkova një rrugëzimje tek ty. Sa kohë ka që ka bërë kërkesën? Mami, po bën një vit e gjysëm. Një vit e gjysëm? Dhe nuk i kanë dhënë asnjë zgjidhje? Jo, fare.
Mirë, okay. Lutem qëndroni lind, kemi numrin e kontaktit tuaj që të mundohemi ta kuptojmë më drejt dhe ta adresojmë problemin, sigurisht që ti kërkojmë edhe hipotekës lushnjës që të ndryjë ta zitë, se tani bësh fare thjesht. Do të ketë besoj edhe një akt trashëgimie, por megjithatë do ta serojmë, pra i kalon hipoteka duhet kryej procedurat. Tani nuk mund vazhdoj të zvarrite një vit e gjys, 2 vjet, 3 vjet njerëzit se krijojnë probleme. Tani e ka shpinën vet, ai ty jeton aty, synon sigurisht të mbyll pensionin zonja dhe tani detyrohet të përballet edhe me këtë zvarritje të hipotekës. Presim një tjetër telefonat në këtë moment. Alo, mëngjes. Mirëse erdhët. Ju uroj për emisionin, keni një emision shumë bukur. Faleminderit. Një banor, një pish kuadrë nga Bërgjitha, nga Bërgjitha Tiranë. Po? Edhe kishe i problem shumë të mpajtë përsej për këtë sej reformës teritoriale që u bo me ko njësit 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 administrative. Nuk kanë asë një loj funksioni. Gjithë qytetarë dhe dresonë bashki. Unë kam një rastimin konkret, kam 2 vjetë që kam pasbëj marveshe me ish komunën Bërgjit për të rreq një vendim gjukate që unë e kam shkitu. Dhe ka 2 vjetë një fëshkia e ka bloku këtë ekzekutim vendim. Për që a bëtë fjallë, për pronë? Për pagë. A, për pagë, pag, okej. Okay. Për pagë. 2 vjetë, ka 2 vjetë që bashkia bloku dhe një pa asiloj, një fëshkia pa asiloj qërimi. Njësi administrativa është njësi kukull, nuk kërën atë në problemë, nuk ka atë në kompetencë. Sa rruga bëhet fjallë, për sa paga bëhet fjallë? Po bëhet fjallë për i vendim gjukate që unë kam fitu. Po, pra, do më thëmë, gjukate u ka dhënë drejtë dhe i vë për prallë detyrimit njësinë vendore dhe bashkinë, pra, në këtë rast që t'ju japë dëmin e vendosur me vendim gjukate, apo jo? Me vendim gjukate, po u bëmë dhe vjetë, kusë të të Në ka firmuj në shvejtëgu taksat, ka madhonesët. Normal, normal. Keni shumë të dhe. Kësh ka madhonesët? Mirë ka madhonesët, po s'ku ma jabin asë të një ka dhonë gjukatën, është vendimi formë sprejër. Okay. Nuk e di se si zilë. Jo, të lutëm edhe për ju do të kërkoj një komunikim që të adresojmë se janë disa rastet të se natyre, pra që gjukatat dhe kjo... Do të ftoj të qëndroni në linjë pak që të na lini numër telefoni sepse janë disa raste, falenderoj shumë për telefonatën, sepse janë disa raste kur gjykata vendos porti dëmshpërblyer qytetarët, sigurisht në drejtën e tyre, për vendin e punës, për mos pagesën e tjetër, pra është detyruar zbatohen vendimet e gjykatës, zbatohen, nuk diskutohen se kemi parë të protestojnë për vendimet e gjykatës, por mbi të gjitha duhet të respektuar. Nuk i zbatohet bashkia e Tiranës. Qartë. Okej. Okay. Mirë, do t'i drejtohemi bashkisë Tiranës sigurisht për të kërkuar, s'kam përshtypjen se janë shumë raste të kësaj natyre. Falenderoj shumë për telefonatën. Eci më tej, presim një tjetër komunikim. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirëse erdhët, përshëndetje. Faleminderit për konsideratën që kam për ju një rast parë. Faleminderit shumë. Ju falenderoj për gjithmonë. Po. Një gazetar i përsosur. Unë vetë kam qenë gazetar shumë kohë më parë. Po kohët kanë ndryshuar. Kam një problem shumë shqetësues. Kam 13 vjetë kam dëzuar dokumentat për të bërë pranë shtëpinë time të ndërtuar shumë vite më parë. Po? Kam dërguar letrat që nga koha e Sali Berishës, kur isha në Greqi, para shumë kohësh, dhe përgjigjet dhe sot, për fundimi, dhe imë sot nuk kam marë. Po, ma shpjegoni pak statusin e pronës tuaj, si është historia, do më thënë pse kjo historie gjatë bëhet fjalë për një shtëpi në çkushte, në çformë është problemi? Shtëpi është ndërtuar shumë vite përpara, në vitet 30. Kuptoj. Është riparuar në vitet 70. Po, që edhe në atë kohë sigurisht nuk mund të veproje pa leje, apo jo? Po. Me leje, ka qenë. Jo, pra, se duhet kuptojmë se në vitet 70, se çonte kush në mend të ndërtonte qoftë edhe një kotec pulash pa lejen e shtetit në atë kohë. Po. Dhe dolej vendimi një se katër bëshit, kujtohet. Po, patjetër. Për pronët e vogla gjithë të tjerë. Në vitin 2003 ka ardhur një firmë gjermane, ka fotokopiuar, ka fotografuar tërë Republikën e Shqipërisë nga Shqipër. Ka bërë artën e famshme. Po, më kanë zhjerë një copë shtëpije e ndërtuar në vitet 17-20,
Gjyroma. Dhe aty pasaj ndërtuar një shtëpi tjetër mbi 30-40 gabuar. Hipoteka e Durrësit ndjen një problem. Po mfal, si është tjetër. Është ku e kanë gjetur këtë ndërtim? Mfal se që ka shumë e komplikuar pak si histori. Këtu qëndron gjithë problemi. Megjithatë durimi im ka qenë shumë i madh. Edhe përfundimisht para 2-3 vjetëve bëra gjyq, me që po më sillni vërtet se kam një doshë shumë të madhe që nuk di letra më. Dhe në para 2 vjetëve bëra gjyq, administrativa e ktheu. Po ti atë të hipotekës. Jo ai sikur thotë një përgjigje që tanona është pa si mund të them, pa emër në fjalë. E kuptova, pa zot prap, nëse e pa që... zot në fjalë, po. Po. Ndërsa un kam ngresh mbi 40-50 vjet jetë në shtëpi dhe gjyqi më dha të drejtën për pranë që është ndërtuar në vitet 30-40 kur është ndërtuar shtëpia. Si përfundim hipoteka e ka hudhën në apel. Më fal, po nuk vet akoma nuk e kuptoj dot, domethënë se si është të tjetërsuar historia kështu në këtë formë. Ja. Dhe shumë pa të them këtë që dokumentat përgjigje që ka qenë nga hipoteka në përmjet gjyqit, që ajo shpjeshe pa emër. Kur ka një dokument shpjeshe ndarë në dy pjesë, një pjesë shqitur, një pjesë jam unë. Kufit janë të asaj kohë kërë është ndërtuar në 1920 shumë për parë. E kuptova, okej. Okay. Kam falë. Kam me këtë tjetën, që pronar të zonës ku jam unë, nuk kam asë një le problemi për gati 20-50 vjetësh. Po, pra nuk ka asë kush pretendim për pronën, nuk keni asë një problem me trashgimin, e me kufitaret e tjetë, pra jeni gjithë shka në regullë. Puna është se papritur, duke filmuar edhe nga ajri madje, del papritur një ndërtesë ndërtuar 17 në shpinë tuaj, në të pronën tuaj, pra kështu nëse e kuptova drejt, apo jo? Po, ashtu është. Okej. Okay. Ashtu. Mbi atë pronë janë bërë ndërtesë, më domethënë shtuar shtëpi tjetër, kuptoni? Një ndërtesë kur prindet e kanë ndërtuar atë shtëpi. Tash e shtëpia në 7 vjet është ndarë për gjysmë. Gjysma është pronar tjetër, gjysë jam unë. Nuk kam asnjë problem. Çfarë, kuptova. Edhe ju keni zgjidhur problemin edhe me bashk pronarin, po i çojmë. Po, kam asnjë problem. Okej, të lutem. Që ta trajtojmë drejt, se kam përshtypjen se kjo histori meriton një trajtim shumë të drejtë për të kuptuar se si njeriu gjen belan me pronën e vet në këtë vend. Ju lutem qëndroni në linjë, dua të kemi një komunikim tuaj ose sigurisht kemi mundësinë ta trajtojmë në një nga historitë tona investigative dhe të trajtimit të programeve tona, kështu që të lutem. Po. Kam gjetur një gazetë në nuk e di sa datë është ajo, po? Me djemë kapitale të mëdha. Kushtetuesa rrezon gjyqin e një vlonjati atje. Po. Personi që zotron pronën për 20 vjet dhe pas një shqetësim për fundimisht i takon ligji 168 i ligjit. Absolutisht shumë e vërtet. Nërsa hipoteka këtë ligje ka hudhur poshtë gjykatës së Durrësit. Dakor. Atëherë, të lutem, me shumë e kam numrin tuaj zoti. Po, okay, dakor. Dakor. Edhe kemi lënë një takim, po nervën Tiranë, më sa që zëjerë, ju pritën që ka një muaj ky muhabet. Kjo se kujtohet, juve personalisht. Ah, ma se ndoshta nuk e di. Okej, komunikojmë telefon atëherë sepse që ka shumë e komplikuar si histori prone dhe meriton. Okej, dakor. Me që e keni numrin? Numrin tuaj e kam dhe mund t'ju marr në telefon. Okej, dakor. Të vijon që është kjo më qartë. Okej, dakor. Do të vëmë në dispozicion një grup pune xhirimi, i cili do të ketë mundësinë ta trajtojë historinë tuaj. Është vërtet histori tipike. Nëse duam të kuptojmë se si të bëhet bela prona jote në këtë vend. Ja, kuptojni këtë histori me gjykat, me hipotek, pa gjykat, si doni, gjithandaj bëhet lëmsh. Shkojmë publicitet, kthehemi pas pak, mos u largoni që ndroni me ne, është ora juaj. Jemi rikthyer miq, është momenti për të vijuar komunikimin ton, sigurisht do i lutem edhe atyre që marrin dhe kanë 3-4 ditë apo 4-5 ditë që kanë lënë një mundësi komunikimi me ne, nuk se sigurisht po të mundim të zgjidhim brenda 4-5 ditësh, të trajtonim brenda 4-5 ditësh, do ta kishim bërë këtë vend, do ta kishim bërë lule, po sigurisht ju lutem na kuptoni, na mirë kuptoni mbi gjitha. Ne mundohemi sigurisht për të çdo mundësie, për çdo lloj detyrimi etj, ne mundohemi të bëjmë më të mirën për ju dhe mundohemi të adresojmë problemet.
Po, sigurisht, duhet edhe të mirë kuptonin që ka edhe, sigurisht, janë 100 çështje që trajtohen në ditë dhe të cilat marrin sigurisht vëmendjen. Dhe mos prisni që brenda gjysore sa të marrim emisionin të t'i zgjidhim problemet. Mundohemi t'i adresojmë, sigurisht, se nuk po them se zgjidhim, po t'i adresojmë. Presim edhe tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes, zotë Patrik. Përshëndetje, mirëseret, faleminderit. Si jeni, ju si jeni? Mirë, ju si jeni? Po, mirë. Gëzohem. Ai, u bëra disa raste kemi fol bashkë. Po? Në problem për drita, fshatë ju pësu shtjeni. Po, për qështjene e cilësis dritave, apo jo? Po, cilësi e lejë, mo, për cilësi më thënë lujë. Po, pra që nuk vine, nuk në këtë sen, se e thëmë cilësin, se për t'i marë legët i marin... Telet e 67 janë për qenë, po pakën kemi pjesë rrugë, më për dhe... Jo, po, se adip se e thash këtë, se e thash pak me ironi, për e kam për oshe e në Durësit, sepse thot që e ka problemin... E ka problemin linja, është justifikimi. Po, gjithë të arktime që janë thonë që do të përktheheshin investime, do të kishte rënë një cent edhe në sukth, pra për të rregulluar sistemi furnizimit. Po, sukth në katundrije në katundrije gjithzonë. Po, ku se kemë këtu herë që ndon harres këtë shali. Çart. Okay. Të mos pakën me që janë. Jo, okay, jo, se prandaj thash se ky ishte përgjigja zyrtare e OSHE-s, pra ka probleme sigurisht me linjën dhe do të bëhen investime për të rregulluar linjën, prandaj ka mungesë dhe nuk e marr rrjeti, se është justifikimi. Si thon kur të marrin lekët, e ka hëngur sistemi, tani thonë ka fajin nuk e marr rrjeti. Po, rrjeti e 67-s. Nuk është i sotëm. Çart, kuptova. Mirë, megjithatë, sigurisht ne do vazhdojmë ta ndjekim, të mundohemi ta adresojmë. Falenderoj shumë për telefonatën, edhe uroj vërtet që të ketë një zgjidhje për këtë banor. Kështu që është momenti për t'i adresuar problemet. Eci më tej, presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Po, mirë, mëngjesi. Mirë se erdhët. Mëngjesi nga Tepelena flas. Po, me kënaqësi, përshëndetje Tepelena. Kam 2 vjet që bëj gjyqje këtu në Tepelë. Po. Në qarkun e Gjirokastrës. Për çfarë? Për çështje pronësie. Po. Edhe po shikoj që gjykatat janë kthyer në biznese. Ç'kuptim? Çfarë ka ndodhur me ju? Ka marr tokën në 91-shën sipas ligjit. Po, dhe çfarë ka ndodhur? Lutem, më shpjegoj se kjo histori. Ka ndodhur tani që na del në pronar tjetër me certifikat tjetër. Po kush del? Është me pap me 7501-shin apo po, po? Po, me 7501-shin. Po, dhe çfarë ndodh tani? Kush e ka fajin se nëse janë dy veta, njëtën pronë me 7501-shin, atëherë është shteti fajtorës, ai ka ndarë në 92-shin pronën. Është shteti ipoteka dhe ai që ka dhënë. Ishtë drejtor ipotekës, kryetar bashkia sot, Durim Roshi. Po. Dhe gjykata çfarë ka vendosur? Si e ka trajtuar çështjen? Ma shpjegoni pak. Gjykata tani se nuk e ka aktin e marrjes. Jo, po në përgjithësi siç e keni ju. Po? Po, nuk e ka aktin e marrjes, po i ka marrë në komuna të gjitha, kanë paguar detyrimet të gjitha. Pra, ju paguani detyrimet për këtë tokë që në momentin kur e keni marrë, por nuk keni aktin e pronësisë, sepse një pjesë e tokave të ndara me 7501-shin nuk e kanë akoma sot aktin e pronësisë. Disa janë akoma me akt përdorimi, me synimin për të bërë me akt pronësie, prandaj ka një pritet të ngrihet një komisioni të verifikojë këto prona dhe thotë, ajo që është e juaja që ta ka dhënë shteti, tjetër juaja, ajo që i ka dhënë zotërisë, të jap zotërisë diku tjetër, po, ka problem. Po, kjo është ka lidhje edhe me trullin, se mua kanë hequr edhe trullin në shtëpi. Edhe trullin në shtëpi, për shtëpinë sa kohë keni që e keni aty? Për shtëpia ka që çukur është ndërtuar, pra që e kuptova. Okej, me gjatë e kuptuam problemin, pra e kuptoni se sa e rëndësishme është të bën të verifikimi i titujve të pronësisë dhe të përndahet një herë mirë kjo historia e tokave të ndara me 7501-shin. Tani, dy njerëz nuk mund ta kenë marrë të njëjtën tokë me të njëjtin ligj. Dhe ky është abuzim, absurditet i bërë nga institucionet lokale, pra pushteti lokal, bashkia, komuna, ku diun me radhë që janë ato. Dhe tjetra gjykata duhet të vendosë zgjidh problemin. Kush e ka marrë, kush ka aktin që ja ka dhënë, pra kanë qenë komisionet e famshme nga komunat, nga bashkitë, nga prefektura në atë kohë, u bë verifikimi i titullit pronësisë. Tani dhe kush e ka marrë në fillim, kush e ka marrë më mbrapa, bëhet zgjidhja fare thjesht. Megjithatë, nuk mund të interpretojmë gjithsesi vendimin e gjykatës, por gjithsesi do të shkojmë në një komunikim tjetër në këtë moment. Alo, mëngjes. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë mëngjes, zoti Patrik. Mirë se erdhët. Urime për emisionin. Faleminderit.
marrë dhe disa herë të tjera dhe jam shumë e kënaqur nga emisioni juaj. Faleminderit. Gjithë problemet tamam ashtu siç janë. Falenderoj një herë. Faleminderit. Dhe tani kam një problem tjetër, se nuk mund të ndahem nga televizioni tuaj. Po ju dëgjoj me kënaqësi. Kam problemin për sigurime shoqërore në Pogradec, e cila kam 24 vjet pune dhe nga këto 7 vite pune nuk janë llogaritur fare, për arsye se pse janë me laps. Po, tani, nuk e di a ka dalë fetore zyrtare, se dhe më interesoni dhe thonë nuk na ka ardhur e nuk shua, na presi me kom të para. Tani në shofë se s'ka ardhur këtë vendimi, dhe në Pogradec, unë nuk e di se qëfar në themi. Me gjatë të, po e pysim pak drejtorinë e sigurimit shoqërore, aja ka qu Pogradecit, se me sa di unë, ligji, jo vetëm që ka dalë, po ka dutë, absolutisht ka detyrimin edhe të zbatohet, se pra na ju bojë ligji, për pikërisht për këto, vitet e punës janë shënuara me laps. Po, faleminderit shumë, se unë të kam ndjekur shpeshherë në televizor dhe kjo përgjigje, kurse kur vemë atje nuk kemi sqarim fare. Qartë, e kuptova. Mirë, okej, do interesohemi dhe sigurisht dhe po ja themi publikisht tumi që jemi bashkë, pra tani mos i nxjerrni vendimet i marrin sytar. Çeni Pogradec, sen Pogradec që kanë mbrapa, nuk e kanë kuptuar akoma që ka dalë ligji dhe duhet ti verifikojnë ato vitet e punës. Faleminderit shumë zonj, faleminderit, përshëndes, uroj ditë mbar. Atëherë, rikthehet edhe një rimarrim edhe një zotrin nga Tepelena që është kput linja dhe do ta djejmë. Alo, mëngjes. Namik Muskaj jam, namik Muskaj. Po, dakord. Bashkira Maliaj. Po, ju dëgjoj, mirë se erdhët. Tani jam në çështje gjyqësore në datën 2. Po. Në datën 2 kam marrë të gjitha nga komuna, nga të gjitha që është toka ime. Po, çfarë? Pse? Tani toka juaj do gjykata çfarë pritet jap vendimin përfundimtar? Gjykata tani do të jap vendimin, duhet të vi, nuk më kanë sjellë vërdall, nuk kanë prur ekspertët, vi ekspertët ta shikojnë se ku ndodhet truali, shtëpia dhe toka. Okej. Okay. Po pse nuk vjen, nuk ka ekspert apo çfarë ndodh? Po është një lojë, është bërë që nga kadastre. Kuptova. Po më fal, edhe një herë, kush që nga kadastre, i ka bërë kadastra këto. Mirë, dakord. Ka hequr tapinë e 45-s. Tapinë e 45-s. Po. Qartë, okay, mirë. Shpresojmë në datën 2 tani, pra, 2 qershori jepet vendimi. Po. Po mirë, po nëse s'kan bërë ekspertizën, si do të japin vendimin, nëse s'kan matur, s'kan bërë... Po më sjellë vërtetë, unë kam 2 vjet, zotëri. Nuk e di. Po këtë thashë edhe ditë në gjyq, kisha ditë gjyqin par dje. I kanë marrë vendimet, ka fituar tjetri. E kuptova. Mirë, të lutem, se është vërtet, të lutem që ndroni linjën, dua numrin tuaj ose merrni numrin tim që të komunikojmë pak drejt për së drejti, sepse këto janë probleme që lidhen edhe me interpretimin që i bëjnë, se tani ose s'ka ekspert ose duan të mos e çojnë ekspertin, se normalisht është detyrim ligjor që të bëjnë ekspertizën si kërkohet për pronën, matjet, për kace, versimi prej katës etj etj. Okej, okay, falenderoj shumë zotrin, urojmë vërtet që gjykata t'jap drejtësi. Tani kjo historia e pronave duhet të marr fund me këtë historinë mbivendosjeve. Tani bën dy pronarë në njëjtën pronë, krijojnë konflikte, krijojnë shpenzime, procese gjyqësore të tjera histeri pafund, të cilat nuk kanë të sosur në këtë vend. Presim tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Patrik. Mirëserat, përshëndetje, faleminderit. Dëgjoj, marr shkak nga kjo shkrimi që ka bërë kjo Klajta Gjosha këtu. Punësoj me gratë e LSI-së. Po gratë e LSI-së, LSI-a po i nxjerr të gjithë gratë. Çfarë gratë po punëson kjo? Vetëm gratë e LSI-së? Nuk e di, në pyetje t'ja bëjmë zonjës Gjosha, patjetër. Po mirë, çfarë flet ajo kot, ajo po ja fut kot më kot po ja fut. Duhet të jesh me testë partijë që të punësohesh. Një po, pa me bënë edhe të premtimet, pra që të ndërsosh partit, kesh tesërën që të fitosh vendin e punës. Kjo është logika e punësimit, edhe nuk është vetëm kjo, kjo rast, po përthuj se gjitha partit politike këtë filozofi ndjekin. Po... Qarë të kuptoj. Po mund të kuptoj të gjitha, po si s'ka turp një që shkruan, se ajo lësina i nëzori gratë nga puna. E kuptova. Ok, mirë, të falenderoj, faleminderit për telefonatën, sigurisht që është një histori që nuk i shpëtojmë dot dhe për fatkeqësi nuk po i shpëtojmë dot, pra premtime për punësim, po sigurisht e ka gjithmonë dardha e ka bishtin mbrapa, nuk po flas vetëm në rastin konkret, ose sigurisht nuk dua ta personalizojmë për diskutimin, po partitë politike premtojnë punësim, po punësimi ka edhe një detyrim mbrapa, siç edhe po i shohin denoncimet e herpashershme, pra kërkohet vota, ndarësimi, mbështetja etj etj. Presim tjetër telefonatën, mëngjes. Mirëmëngjes zoti Patrik. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Kam gritur një problem
prej shumë kohë është ka një mëj. Po? Edhe, edhe më përpara e kam gritur për televizore që duhet ndekor. Po? Ne e paguajmë 1.000 lekë muaj për muaj në faturën e dritave. Ka kërkojnë këto, qa dekori kërkojnë këto nga ne pensionistët. Unë kam pritur se mos juve... Jo, e morëm inisiativën, sigurisht ne akoma një përgjigje s'ka, me sa duket do vazhdon. Do të ndihmë sa i dukteve, sa vjedhin edhe pensionistëve. Po ashtu mor. Ashtu. Ky është një problem jetik i çdo pensionisti. A e kupton këto të njerëz të papiturma, këto të padërgjeshëm? Se shikon se çfarë bëjnë këto. Gjithë gjëra e ka revoltuar këtë popull. Në fakt është një histori. Nga demokrat janë bërë komunista. Nga komunista janë bërë demokrat. Këto smerën veshme. Popullit popullit është dhe budala për këtyre. Qartë. E ta shodin tani për votimet këto. Duke gënyer. Do rrisim pensionet e do bëjmë këto, do bëjmë ato. A gjithë kanë bërë, Patrik. Gjëri në kurmin e varforisë, në kurmin e skamjes. Jo, të lutem, vjen keq që kuptoj, absolutisht është një problem, se duket si problem... Një plaka, edhe këto kujtojnë se pensionistët nuk kanë bukë. Okej, do të, sigurisht është një çështje vërtet shumë delikate, kjo, sa i përket dhe mund të zgjidhet fare thjesht, në fakt, se zonja tha, unë e falenderoj shumë për telefonatën, e kuptoj edhe rritimin e saj, pra, çështja e dekoderave për kalimet në transmetimet digjitale të televizionit. Tani, pensionistët, familjet në nevojë, mendime ekonomike, etj., mund të përfshihen në skema, jo se janë përfshirë vetëm familjet me ndime ekonomike. Po, pse mos të përfshihen edhe pensionistët? Ai pa i bëjnë e paguajnë edhe taksen për televizorin. Dhe drejt ka zonja, pra në një mënyrë e kanë paguar këtë detyrim. Vit pas viti etj., madje kanë të kaluar se nuk është se kemi marrë shërbim të jashtëzakonshëm të televizionit publik shqiptar që ta meritojmë sigurisht tani të paguajmë prap për një shërbim televiziv. Ka drejt, sigurisht mund të gjetën skema mira, pozitive, në gjithë vendet e botës ka skema të tilla ku mbështeten njerëzit e nevojë, njerëzit me pensionistët etj., që për këto se tani televizori është i domosdoshëm, mos ta quajmë domosdo shërbim luksi, kështu që se informohen njerëzit, argëtohen etj. Ta kanë mundësinë të edhe këta të përfshihen në skema të lehtësuese. Prezant jetë telefonata, në mëngjes. Alo? Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam një banor nga fshati Zipri, rrethit Matit. Po. Jemi 8 familje. Po? Që nga viti 2012 na jine të izolu për një rrugë për shkuke këshpia. Nga një komshi tjetër. Po? Po pse? Dhe, që ka ndodhë? I ka dalë prona rrugës apo që ka ndodhë? Jo, rruga ka qenë historikisht aty, dhe aty a i zëtnija thot, jo thot, s'ke për t'kallu thot. Dhe kimi bo gjyqë mas gjyqë, kërkes mas kërkes, shko një bashki, djekin a qenë një bashki, sa është histori shumë e gjakë. Po. Dhe du të vind të verifikoni nga ona juj. Po, më falë, edhe një për ta kuptuar. Dakord, pa tjetër pse jo, po, e kam këtu problemin. Zotëria, si e ka blokuar rrugën? Apo, familja, se tani nuk e dim se çfarë është, po. Sot, e ke rrugën, sot, po, dhe veca kushtaj. Pa, do më thonë, e ka marrë me koncension rrugën dhe du të paguasht e tuneli Kalimashit. Njësoj, së kur shkojmë për tani që du të paguajmë euro për shkuar në shpinë tonë, në tokën tonë, në Kosovë. Pa, e një dhe gjë dhe për ju, pra, du të paguar një diçka, me se e kuptova. Jo, ajo sa të paguaj, unë, na imi familje që tretojnë në ndime ekonomike. Jo, mimirë, qëfa kusht është va i zotria e këtë fjallën? A i do një uj vaditës e do e ma shumë se në tjerit. Pa, i farë taks e merka, pra, ma e merka taks. Dhe a i nëse ne në bi policijin, pra policijin në bi 25 raste që ka hapë rrugën, dhe dje, në morën forëtërishtë e në qohën atje në bashkia tje, në doshin gremi sa burat vjetër, ku ti morin burat e vjetër në. Mje. Mi ma rruga kuptohet... Kërse do mëndo që kemi me në bas ligjë 7501, dalin
Nuk dalin të sakt ato. Okay. Lidhje në gashi qeverisë. Pra, shkurt, e thon shkurt se e kuptova tani problemin. Problemi është tu pra, që zotëria ja pretendon se është pronë ti kjo rruga dhe e ka bllokuar. Po do shtoka ime, apo jo? Se ka, si e, ja ka dhënë me 7501-in apo e ka me trashëgimi të vjetër? Rruga ka qenë që fillim. Jo, rrugën e kuptova që ka qenë dhe sigurisht jam dakord me ju që rruga nuk preket. Edhe e me çdo lloj kanuni që kemi jetuar atje rruga nuk preke, nuk cënoj, hasmi nuk preken rrugë të madhe, kështu që jo më t'ja presësh rrugën. Kështu që ha, dakord. Po mi po ai zotnia sot e jo sot. E çfarë? Zotnia sot mjetni ato sot greni sa burrat vjetër e ne nuk pranojmë Po shteti çfarë bën në këtë rast? Shteti tani nuk mund të pres burrat e vjetër ta zgjidh problemin. Shteti thotë, burrat e vjetër kemi qenë djegë ke shteti, no, gjeni sa burrat e vjetër thotë. Po ti marrën burrat e vjetër, no. Shteti çfarë burri është në këtë rast? Si bie tjetër asgjë pra? Shteti dhe nuk e zgjidh problemin shteti, do ta zgjidhin sa burrat e vjetër. Dhe çfarë do të bëj shteti pasi thanë burrat e vjetër? Po, kjo ka qenë rrugë, s'u thon burrat e vjetër, patjetër. Shteti në këtë rast duhet ndërhyj dhe ta zgjidh problemin. Kjo është rrugë dhe mbetet rrugë. Zotëris, nëse i duhet me ia kompensu pronën, t'ia kompensojnë diku tjetër ku është rrugë, ku nuk është rrugë. Dhe është zgjidhja e shtetit, pra. Prandaj po them që shteti mund ta bëj zgjidhjen. Megjithatë, ne do të mundohemi sigurisht ta adresojmë. Falenderoj shumë se e kuptoj shumë drejt problemin, absolutisht një problem që vjen prej mosveprimit të shtetit në këtë rast, sepse tani edhe unë mund të çmendem tani dhe dal them sheshi Skënderbeu është i imi. Dhe dalë e zaptoj aty, nuk e lo rion velijen punoj, nuk e lo komësorët kaloj, nuk e lo makinat, them, a di shke, mjepni më ca uj më shumë mua, mjepni taks mua, se më stanëshoj sheshin Skënderbej. Po shteti nuk me le mua, dhe kështë njëtë njëtë të bëjë dhe nëzibër të matit, pra nëse dikush ka blokuar rrugën dhe blokon një fshat të tërë, atëherë shteti duhet shkoti thot, o zotri, kjo është rrugë dhe shpik. Shteti vendos autoritetin e vet. Po nuk mund të thot shteti tani thirrni pleqt e vjetër, nxjini nga varret pleqt që të zgjidhin problemin e rrugës. Absurditetet kësaj natyre vetëm në Shqipëri mund t'i gjejmë. Presim me tjetër telefonat. Mëngjes. Mëngjes Patrik. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Mirë. Mirë, faleminderit, ju si jeni? Jam kjo zonja, kështu që kam shkruar të planin që mora ti në telefon. Që folëm bashkë, po. Po. Unë vajta te Aluizmi. Po. Dhe dosja ime ishte në arshiv. Ishte prekur fare me dorë. Po në arshiv, më falë, se ne biseduam edhe dje, pra në arshiv do të thotë që ose është arshivuar për një arsye që kanë nxitur një problem, po me sa kam konstatuar unë, me sa kemi komunikuar bashkë edhe me drejtuesit e Luiznit, nuk konstatohet një problem në dosjen tuaj, pra nuk ka as pretendim pronësie, as kompensim financiar të pronarit, sepse ju e keni në tokën tuaj, etj. Histori që nuk e di se pse kjo, ose vetëm qoftë është dashakeqësi që dikush... Ose mbahet për ne dua me rrëshet. Me jetë, po ja themi publikisht. Ne kemi ato, unë po e them sot, duhet në rrëshet. Se dosja ime merret, e merr drejtoresha, se dhe kur kam shkuar sa herë që kam vajtur atje, se e them me bindje të plot, sa herë që unë kam vajtur te Aluizmi, dosja me zor gjendet. Radhën e parë më humbën fotografitë e shtëpisë. Ka marrë në shi, ka marrë fotografi tjera, i kam vajtë, i kam bëzuar atje. Po dua në një lekë, po i japim kurit dhe ne trokë të trokë, jemi dhe gjithsesi, atëherë, për siç kemi komunikuar, do t'ja kërkojmë të hënën një shpjegim absolutisht me emër, me mbiemër të dosjes tuaj dhe të na thonë çfarë do të bëjnë. Nëse na kërkojnë lek, po ja themi edhe publikisht që ne kërkojmë. Po bëjnë tani çfarë shqisime. Ça. I kam me fakte. Okej. Okay. Me fakte kam. Mirë, atëherë, nëse ashtu, do t'i bëjmë edhe publike këto fakte, dokumentat përkatëse, të cilat ju i keni aty dhe sigurisht mase veprojnë vetëm në këtë mënyrë institucionet në këtë vend. Falenderoj, faleminderit, do të komunikojmë sigurisht edhe adresojmë problemin. Eci më tej, presim një tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Mëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Mami është pensioniste. Po. Edhe ka 20 vjet ka qenë në Itali dhe shty. Ka 2 vjet që shty nga Italia. Po. Edhe tashi ka punë me ato drita se do të paguaj se zban 25.000 lekëshin ato për vëmendjes. Po. A është pensioniste? S'ka më çfarë të paguaj. Se merë që në 50.000 lekë në mujët. A përfitoj nga kjo marveshja, sepse pensionistët të përfshinë marveshjën e faljes e këture kamatvonesave. Sa, qa ka përfituar nga vendimi i fundit i qeverisë? E më nuk, si kur vajtë nga ti këtë drita, sa duhet t'i bante ma përpara ajo letra, sa e pensionistë është me sklerozë. Nuk ka bërë dot dosjen, pra, nuk ka bërë dot dokumentat për të përfituar nga falja. Po,
Pa, pa, pa. E kuptova drejt. Po çfarë, nuk i dhan as i lloj zgjidhje, as i lloj alternativë? As i lloj, ajo me 150.000 lekë pension me skleroz, pagun 25.000 lekëshin. Jo, jo. E kuptova. Po. Po, çfarë kanë thonë? Vetëm thjesht duhet i paguaj, nuk ka asnjë lloj. Jo, jo, asnjë gjë, po desh ju lutem na ndihmoni. Okej, okay, atëherë, ky është një problem që mund ta kenë. Unë falenderoj shumë për telefonatën. Sa njerëz e para një herë, mungesë e informacionit, se kujtojmë se gjithë informacioni është përdar dhe këtu në Tiranë kuptojnë gjithë. Po mos harroni se pensionist, njerëz në vështirësi jetojnë edhe jashtë territorit të Tiranës, në zona thella. Po jetojnë edhe në emigracion, njerëz që janë në emigracion dhe sigurisht kanë edhe ata probleme me ndira. Edhe kur kthehen këtu i gjejnë afatet, gjithmonë ka një afat që duket sikur është vendosur mbrapa se është mbaruar afati. Dhe në këtë rast, pra, çfarë do të bëhet? Dhe kjo do të jetë sigurisht një kërkesë për OSHE-n, dhe mund të edhe ta shpjegoj, sigurisht ndoshta edhe s'ka zgjidhje, por ne po e themi. Pra, çfarë do të bëhet me familjet, të cilat, pra me pensionistët, të cilët nuk kanë mundur dot për një mijë e një arsye të bëjnë dokumentat për të përfituar faljen e kamat vonesave, të cilët e kanë, pra që janë me marrëveshje, për t'i paguar me marrëveshje. Çfarë do të ndodhë me këto? Do të kenë një afat apo jo? Nëse jo, të thuhet dhe sigurisht të jepet zgjidhje. Po, është gjunafe dhe këta mund të përfitojnë zonja që nga edhe smurë me skleroz, për shembull, dhe tani, a mund t'i kërkohet korrektësi në afate, në ko, një zonjë të smurë. Hecë më të i presim një tjetë e telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirëse edhe përshëndetje. Përshëndetje. Jam i banor, tu të një sija 5. Po? Është ndërtuar një objekt para 2-3 vjetës dhe nga ka ndërryrë deri tek semelet e pallatit ekzistues. Nga ka vënë një port këte nga krahu tjetër. Kemi njoftuar bashkin, Inuvin, oficerin e policisë gjyqësore. Po? Jemi edhe në prokurori ka vajtur çështje. Nuk vjen asnjë ta shikojt vinë. Ato t'Inuvit bëjmë fotografi fasadës nga jashtë, dhe i shkojnë atje. Asë njëri nuk ka fotografuar tek themelet. Ne kemi bërë dhe një shtes, që është shtes normalisht, me inxhinierët që ka dalë, me 1.5 m themel, kura i ka grëmuar 60 cm dhe 90 cm themel, edhe shtesa që kemi bërë neve është në rrezik. Po, ndërkohë që shtesa është legalizuar, është legalizuar, pikish pra. Është legalizuar, por gjatë zandini ka themelet jashtë. Po më falë, edhe njerë, pra, ju po thoni që themelet e ndërtesës që është ndërtuar në gjithë me palatin tuaj, janë në njëta themele, pa e quajmë kështu, pra nuk është respektuar asnjë lloj kriteri teknik. Sepse ka ndërryrë ndërtu si palatit tjetër. Ka ndërryrë, kemi njoftuar Inuvin, zotin skeptik. Pa, ka, se i ka thonë kush leja, ka për pa leja, si është, si ka funksionuar. Ai lejen e ka marrë, ke Lulzim Basha. Po. Por me firma të rreme, jo me firma tonë. Po mirë më mirë, prap nuk arri do të kuptoj se kush është ai urbanista, po kush është ai, se mirë, dakord mëse kur vendosen tonë këshilla bashkian, gërën kartonin aty është të ndërpafshim. Po kush jep leje ndërtimi për ndërtuar një objekt në të njëjta themele me një pallat tjetër, se këtë nuk arri do ta kuptoj teknikisht si ka ndodhur. Bashkia. Shmenduri. Shmenduri dhe zoti Velia që i dha leje shfrytëzimi. Se në atë kohë pallati ishte në ndërtim, zoti Velia e bënte fushatë dhe kalonte shumë bukur aty. Qartë. Është shmënduri, kemi njoftuar tani me polici, po them në prokurori në gjitha, ka ardhur themelet tona më zotëri. Gjetur, edhe ato 1 metër që ka pallati rreth e qarkë e ka përvetësuar zotëria. E kuptova. Jo, po, sigurisht. E para herë është teknikisht ndërtimi dhe siguria në këtë rast nuk është respektuar, pra, siguria teknike. Mund të rrezikohet edhe pallati ku jetoni ju, mund të rrezikohet edhe ai që ka ndërtuar, se tani në njëta themele është si trim dy njerëz me njëjtën këmbë. Zoti na rujt me këto tërmete. Qartë. Megjithatë, shtëpia ime është aty. Në çfarë zone fikse te njësia 5, lutem? Ku fillon komuna Paris te Lulishtë 1 maj? Ah, po, dakord, po, e kuptova. E kuptova edhe për kë bëhet fjalë. Okej, okay, të falenderoj, falenderit për telefonatën, sigurisht është një problem shumë serios që këto duhet i marrë, nuk e di, këto institucionet duhet na falenderojnë,
gjithë neve dhe kolegëve, pra mua dhe kolegët gazetarë që bëjmë këtë lloj emisionesh këto denoncime apo edhe emisionet investigative. Duhet na falenderojnë që evojë të vendimtojmë këto probleme. Po, unë nuk e di pse nuk reagon kërkush, duhet i marrin shënim një me një dhe shkojnë të veprojnë. Ora ti verifikojnë fundja. Nuk po i kërkojmë, pa domosdot shkojnë ta prishin atë objekt. Po ti japin zgjidhje qytetarëve, nuk po flas vetëm për rastin konkret, po kemi raste pafund tani. Nuk mund të vazhdohet kështu, të bëjmë sy një syqor e një veshur përballë njerëzve që ndoshta kanë fuqinë ekonomike, fuqinë pushtetit, fuqinë politike etj etj, edhe fizike, ndoshta edhe në ku diun me radhë, cilët bëjnë çfarë duan në këtë vend. Shkojmë publicitet, rikthehemi pas pak, do të vijojmë të komunikojmë bashkë. Mos u largoni, qëndroni me ne. Jemi rikthyer përsëri bashkë miq, drejt për së drejti në këtë komunikim të hapur me ju. Sigurisht edhe një herë përsëris për gjithë ata që marrin dhe sigurisht kanë adresuar disa problematika të cilat ne kemi marrë përsi për ti trajtojmë, e ti adresojmë. Mos keq kuptohemi, sigurisht me fjalën zgjidhje. Sigurisht zgjidhja është fjalë e madhe dhe padyshim që është me shumë rezerva kur thuhet, por do ju lutesha shumë. Pra, të na mirë kuptoni. Edhe një herë po e them shumë sinqerisht këtë gjë dhe dua të i lëm mundësinë gjithë atyre njerëzve që marrin për ta adresuar probleme të reja. Janë të gjitha në vëmendjen tonë, të gjitha çështjet që keni ngritur. Jemi munduar t'i adresojmë në maksimumin e tyre, sigurisht nëpërmjet emisioneve të BUM, nëpërmjet emisioneve të tjera, nëpërmjet emisioneve të lajmeve, nëpërmjet komunikimit tonë të drejtë për drejtë personalisht etj etj me stafin e me gazetarët tan, të cilët i kanë adresuar këto probleme. Por t'ja u lëmë mundësinë qytetarëve që marrin rishtazi dhe adresojnë probleme, se ka shumë njerëz që e ngrenë shqetësimin e thonë që nuk arrin dot ta kapin linjën dhe madje mendojnë se edhe ne kemi një lloj mekanizmi që ju fusim po ju për herë. Kështu që edhe ne na bëni nder, se na jepni mundësinë të komunikojmë me njerëz të rinj dhe atyre u jepni ju bëni nder sepse mund të komunikojnë. Pra mos bëhemi një grup njerëzish që çarkullojmë në çdo ekran televiziv dhe ngrejmë po të njëjtat probleme. Ju lutem shumë, se kështu nuk bëjmë më të mirën, bëjmë më të keqen e mundshme. Kështu që është shumë e rëndësishme të flasim gjithë nga pak, të themi gjithë mendimet tona, të adresojmë gjithë problematikat tona. Se pastaj është po të flasim të njëjtit njerëz për ditë, po të adresojmë të njëjtat probleme për ditë. Nuk bëjmë asgjë. Pra, edhe një herë po ju them, me mirëkuptimin ton dhe me të gjithë dashamirësinë ton, të gjitha rastet mundohen të trajtohen, dhe të adresohen. Kështu që na jepni kohën e duhur. Nuk mund t'i bëjmë të gjitha për një sekondë apo për një ditë apo për javë apo edhe për 10 ditë. Sigurisht e kuptoj padurimin që keni për të zgjidhur problemet, por është një shtet i tërë që nuk po i zgjidh dot. Presim edhe tjetër telefonata. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Faleminderit. Zoti Patrik? Po, jemi drejt për së drejti, mirë se e zonjë. Po, kam një problem. Po. Në base sini juve që zgjidhni, apo po ju them që të më ndihmoni. Po, më thoni. Sini njeri u dur, po... Këto përpiqemi, sigurisht ta dëgjojmë dhe të mundohemi ta adresojmë drejt, po. Nuk më kam në kempin, zotri. Se? Kam 3 vjetë që marë kem, kam punuar 33 vite punë. Pastaj nuk më vran. 3 vjet më vran, dhe nuk më vran. As ke bie pro. Po pse? Çfarë syje në zorën? Kaq të takon. Nuk di si ta shpreh, nuk. Po mirë, pra se kur ndërpritet kempi, zonjë, të paktën në procedurë normale, do thotë që ju jeni rikuperuar nga ana shëndetësore dhe mund të jeni e vlefshme për punë, pra e aftë për punë. Ju është konfirmuar mjeku, pra ju a ka hequr atë diagnozën dhe drejtimin për kemp apo thjesht ju është ndërprer proceduralisht kempi? Ma shpjegoni pak çfarë ka ndodhur. Zotri, atje në vërtetimin që më dhan përfundimisht, pra shkoj të diagnozën që ka, po? Dhe në fund je aftë për punë. Po pra, domethënë para 3 vjetësh, pra 3 vjet para pas t'ja u heqnin, ju nuk ishit e aftë për punë. Po çfarë ka ndodhur? Pra se këtë dua të kuptoj, sipas asaj që thon mjekët dhe komisioni i kempit. Pra ju jeni shëruar, pra kjo është ajo që dua të kuptojmë. Po çfarë jam shëruar? Ma vun veshkën në vend mua. E po pikish pra se këtë unë këtë doja të nxirja. Se pra, të kuptojmë se si kanë vepruar komisionet mjekësore për një njerëz që është në të njëjtën gjendje shëndetësore si para 3 vjetësh kur e ka marr kempin, si pas 3 vjetësh kur e ka humbur kempin. Pra, ju nuk keni ndryshim në gjendjen shëndetësore, ju nuk e keni më veshkën. Dhe pik, marroni historia, pra nuk mund
Po, kam qenë nga shkurti, zotri. Kam qenë nga shkurti, nuk kam paguar drita, nuk lista në dyqan e ka vajtur, nuk ti çfarë të them. Furrin e kam pa punë, fëmijë dyshmë ditë kam pa punë. Çfarë do të bëj? Më fal pak. Çfarë thon tani ky komisioni që më ka ndër për kempin? Çfarë thot? Pse jeni aft për punë sipas tyre? A është e njëjta gjë në shëndetësor? Shkurt fare, shkurt. U hyra atje, më thanë do ta presësh përgjigjen nga rrethi. Flajta e mora? Ju ku jetoni, më fal, në cilën zonë? Kurdo? Ku jetoni, në cilin rreth? Në Patos. Në Patos. Doj, dakord. Po. Më duket e çuditshme në fakt që një njëti komision mjekësor me të njëjtat parametra shëndetësore të një njeriu ndryshe vepron 3 vjet më përpara, ndryshe vepron pas 3 vitesh. Hajde të kishin kaluar një 15 vjet dhe po themi që mund të jetë bërë një përpjekje mjekësore, po tani veshkën nuk ta kanë kthyr, apo jo, nuk ta kanë vendosur vend. Jo. Nuk e di. Megjithatë, sigurisht t'ia drejtojmë ky kempi e pror, duhet t'jap shumë sqarime lidhur me këtë histori. Unë falenderoj zonjën, sigurisht më vjen keq për këtë situatë në cilën gjendet dhe absolutisht është detyrim paktën morali i mjekëve që t'ia shpjegojnë arsyet. Se nëse nuk ka pasur asnjë lloj përmirësimi të gjendjes shëndetësore krahasuar me 3 vjet, nuk e di se si mund të veprohet në këtë mënyrë dhe ndërpritet kempi dhe një familje që jetonte me atë kemp, se hajde të ishte një familje që i ka disa kushte tjera familjare, por të paktën për efektin e vlerësimit shëndetësor. Nëse është vlerësuar e shëndetshme me të njëjtat kushte siç është vlerësuar është çmuar para 3 vjetësh, mjekët do të na japin një shpjegim. Presim tjetër telefonatë, mëngjes. Alo. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Alo. Po mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirë. Quhem Refik Gjordaj. Po. Kom han pronës. Po, nga telefononi zotri. Nga telefon nga Shijaku. Shijak, po, qërë problemi keni me pronat? Është që do shë ndetikume, kom pas shpia unë në kodën verit. Po? Me tapi, me gjithre, kom jetua, më më brave jam atu me këta kalemoj. Edhe, ishë shpia vjetër, edhe ushtu në kalemoj të unë bora me kredi e me gjithre bora shpinë tre e shtova. Me të njëjtin trull, apo jo, në njëjtin... Me të njëjtin trull, me të njëjtin trull. Po? Që... Në qak, në qemër. Po, e kuptova. Më së njëri, mas 2-3 mujsh, mira planin më shemen. Në kone në verit. Po? Miri, iku e u prish, dhe kërët një e pa gjonë. Në kone, u kry sistemi demokratik, pa shetë edhe bashkia, trullin. Ja jep tjetër kujt, mu më jep kompensim. Kompensim qarë, tokë apo financiar? Tokë. Po. Tokë. Me 300 metra. Unë atë kompensim në kundështova. Me gjyqë. Po më falë, edhe një, më shpjegoni pak. Po pse duhet t'ja jepnin pra truallin tuaj dikuj tjetër, dhe ju t'ju jepnin tokë, kur ja ulini një truallin, me cilin keni jetuar... Den babaden, nëse quajmë kështu, siç thon këni nga Tirana, den babaden pra, dhe ndërkohë që mund t'ja jepnin atij zotris apo asaj familjes tjetër atë truallin, atë tokën tjetër 300 metra apo sa i takonte 1000 metra, le t'i jepnin sa donin institucionet. Po pse u bë ky? Ajo bën se përpara me ishte një furr me pronar tjetër. Ja dhan atij pronar. Pra me që kishte furrën ai, thanë po i japim edhe shtëpinë. Ashtu, e mori kompletaj. Unë e kundështova dhe kompesim me gjyqë, e ne e mora me kompesim qëndrojë Tiranës. Po? Në të kohë, pasë e detru me zyrin paparimi dhe krymë dhe pronën në bashkinë e Shijakut, që kishe bo, ja kishe dhona ti të furës, edhe u rrugullovë unë. Masë nena, Mësi mora kërësimin, e rejstrova dhe atë gjyqin, e rejstrova një hipotek. Po? Fletën e gjyqit, që është pronia. Po, vendimin e gjykatës e quat një hipotek për të ekzekutuar vendimin e regjistrimit pronës, po? Po. Qëfar ju të ndodhi? Edhe, mësë në e vëprova, vona klub, vonë shmit, klubin dynë djenë, po? Edhe një shmit vogël. Të shti në del muhabetit, prap kompesim mi prish, me gazeta, me gjonë e gjithë, mi prish. Qartë. Pa... Duke marrë shpërblim gjoja,
o s'kam vepru asnjë gjë, i kam lejru, unë e kam me gjyqje, me hipotek. Po pse duan t'i oprishin? Pse u prishin prap? Pse, për çfarë arsye? Planimetria e qytetit, ku diun, ka dalë në gazetë fjalë. Me ndonjë problem me prish. E kuptova, kuptova. Pra i doli përsëri, pra një herë ta prishi sepse u ndryshoi via verd në kohën e verit. Pastaj erdhi demokracia, ta hoqën pronën, ja dhanë tjetrit se kishte furrën aty me që ka furrën, hajtë ja japim edhe shpinë. Mirë shumë. Morët tokën tuaj, ndërtuat prap, investuat gjithë, po ajo kanë dëmshpërblyer për gjithë të investime që keni bërë zotëri. Kush? Kur shteti, se tani të ndërtosh shpinë edhe një herë dhe të vinë të thonë prit, më false, do të bëjmë unazën e re të qytetit që ja, po themi kot, se nuk e di se çfarë është ndërtuar aty, a ju kanë kompensuar se ka shpronësim në këtë histori? Dakor, fal, kohën e vjet do shpimu. Jo, e lamë në verë, një ku në verë, i mori të këqijat me vete. Po. Po, çfarë do bëjmë këtyre të këqijave pas në verë se? Ja, të shi, mas në primë të qitë nga zetë, mi prish. Dy gazete kanë dalë mi prish, dy gudere pasi i lejmë... Pra, aktualisht, ju ka njoftuar se do të prishit objekti? Nuk, ja, lejmë nuk ka, vese dhe lejmë në gazete për shumë... Po, pra, në përmjet gazetes. Okej, mirë, se shumë ndërlikuar kjo histori për çudi shqiptare. Kjo të mundohemi sigurisht të kuptojmë se çfarë ndodh, nëse ka një plan të ri apo se nëse ka një plan të ri zhvillimi për zonën ku jeni ju, sigurisht nëse dëmtohet, ju pra, nëse ju prishet, kompensonin vlerë financiare apo edhe fizike për po, si t'ia bëjmë se ka ndërtuar zotëria shtëpinë, ka ndërtuar edhe lokalin ndjem. Tani si t'ia bëjmë? Shteti ja ka dhënë lejen për të ndërtuar këto. Tani shteti do t'ia prish prap, a mos duhet t'ia paguaj pak? Mos harrojmë se janë historitë barazisë para ligjit për të kompensuar nëse janë për investim publik. Sigurisht ai është gati ta lëshojë, po kërkon investim. Po s'pas ka gjetur atë shteti që nga Enver Hoxha deri më sot, herë prishja, herë ndreqja si kompleksi Rozafës edhe shtëpia e tij. Ndroi informacione. Qartë me qartë, ndrysho pra, ndrysho çdo gjë këtu, se kjo është historia tipike se si të përfundon prona në këtë vend. U dhan gjyq, atje në hipotek me morë certifikatën, ma blokuar certifikatën. E po se tani do të aprishin, pra ne da kanë blokuar certifikatën me idejnë që të mos përfitosh sa duhet. Letës të alë një prish. Okej, okay, mirë. Të falenderoj, falenderit për telefonatën, tipike histori e mënyrës se si, pra tani... Ja kanë dhënë tokën dhe shpinë, ja kanë hequr truallin që ka jetuar jetë e motë dhe ja kanë dhënë atij që kishte furrën. Më rëndësishme ai që ka furrën se ai që ka shpinë. Histori absolutisht të çuditshme në këtë vend. Presim edhe tjetër telefonatën. Mëngjes. Mëngjes, Patrik. Mirësevjet, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Dhe të tregoj një histori para një javë, pra dhe kishë ndodhe këtu në lagje. Unë do në lorën të Partisë Socialiste. Cilën lagje? Pali kështë do të rritë që kanë ornim, e? Okej, okay, dakord, mirë, në regull. Edhe... Erë në mblonë ta veda, u futën të lokalit të bërshim leve, edhe deputeti zonë që të kandidonë të faktikisht. Mm-hmm. Unë nuk është e ishtë, apër e kam gjithur me dyqanin. Kuptova. Edhe... Tuk e folur, erë një person pasaj që kërkonda të drejta, që unë përmbyt atërë suksi si para 2 vjetë, ku përmbyt, e thamë për punë e dërshëmblimit. Qartë. E fillon të përtisin ati tjetë një person që mës rajtën për të ankuar. Po pëse mës të ankoj, apo në ankesat dhe kërkesa logaris në fushat elektorale janë ndaluar me ligjë, se nuk e kuptoj këtë gjë. E, për këshu i thoshin të për nesh. Ah, militantizmi i shkret. Nuk të letë të marrë shfrym në këtë vënd, se sigurisht shpura e këtyre njerëzve që dalin në përfushat, është kaq e frikshme, sa njerëzit që kanë halle, probleme, po të ngrejnë zërin, bëte. Me fjallë që ti, hajde dhe gjosë që atë do tha i, me fjallë që atë përmëtime është do mbajt, po jo që të akuar. Po, përmëtime, du t'i gjojme, t'i shënojme me laps, po puna është ta du t'na i napi në jërë logari, që si kanë mbajtur, se... Ky është problemi. Ati lloj llogarie. Do të kivazhdon me ky personi vazhdon si dhe prapë për të ankonë për punë për mbytje për dëshpërbimit. E detyruar e morën jashtë lokalit dhe ka rrafë shkretit. Tash pra, militantizmi është sëmundja më e madhe që ka Shqipëria dhe mjerë ne nga kë militantizëm i verë për që kemi. Me fjallë ta, duan të kandidojnë me fjallë, po ti mosare të ankohesh, vedëm gjithë se që të thëmë mine. Populli nuk ka as të drejtë, as të flasë, as të kërkoj llogari, as të dëgjoj, të dëgjoj po, të flasë, të kërkoj llogari për atë që dëgjon për premtimet, pra vetëm ata kanë detyrime. Vetëm
kur kemi akoma kandidat dhe deputet të cilet mbledhin mësusit për të bërë, për të përshkuar programin parasimi, ndërkohë që vet janë pa shkollë. Mirë na bën, shumë mirë. Falenderoj, faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit. Absolutisht është vërtet tragjike. Pavarësisht përmirësimeve që janë bërë, nuk kemi akoma një standard në përfaqësimin e qytetarëve shqiptarë në kuvend. Pra, është vërtet për të ardhur keq kur mbledhin mësuesit, se kemi parë shumë deputet, kandidat për deputet që i mbledhin mësuesit dhe parashtrojnë programin arsimor të partisë tyre. Po ndërkohë vet nuk din ta lexojnë programin, sepse janë me 7 vjeçare, çudi e madhe, nuk kisha menduar se 7 vjeçare nuk ekzistonin më. Është histori vërtet për të ardhur keq. Presim me atjetë telefonatën, mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëseret, përshëndetje, faleminderit. Mirë si u gjeta, o Patrik. Po. Vjen keq si gjithë ky popull, për ditë, bëjnë kërkesa, mbajnë kohën, anë e këtej, vetëm një gjë duhet të them. Ky popull nuk bëhet kur me këto politikan që kemi ne, deri sa populli tjetë të blejë fesin e të dhënë votën për fes milit, deri sa populli s'ka sindikat, s'ka gjëna, si në dhe në tjera ne zbëmi kur. Shumë e vërtet. Kështë politikan të hanë e pinë me i zja, po shkohë me i zyre shteti, po s'pat e lek, po shkohë të doktori, po s'pat e lek, je i marumë si popull. Qartë. Dhe du da kuftojmë që kemi ne... Po, gjithë popullit unë i bëj zhirë, asë një votime, një herë, dy, tri, dhe i të ta morin ndërkomtar të këtë vend edhe të agrojtojnë se për këtë popull nuk banë këtë vend kur me këta politikanë. Qartë. Ne në vdekin në vdishin si popullu. Okay. Asë një mështë dalën votime, po që popullu të mërë se vunë si qenë. Shkone punë në punë, shteti së mërë, nuk mërë asë i gjonë si gëmë në shëqorë, asë ku gjonë se në së tjetër si përfitonë. Shkone privat po asu. Privat i s'ka fajtë, se të le shteti. Po, shef shtetin, se shef dardën e piqet, shu që... Mo e merë vetën falë nafta që shqitet në venin tonë, edhe të në venin tonë, asë një fejtë popli i shkojë adje ka pusin e nafta në tonë, vetë s'ka bukë të hajë. Qartë. Qa do preti, shko një ratë. Drejt, drejt. Absolutisht e kemi ndorë ne dhe jemi ne përgjegjës për këtë situatë, jemi ne qytetarë. Vetën popli ndorë, mos dale, pashin fatin e Zhivalin Katelit gjithë politikantë. Yeah. Isha Allah, pa ardhë marë në javë. Ja, këta nuk duhet ta thonim, sepse sigurisht respekt maksimal dhe ndjes sigurisht për mendjen e emrit, por sigurisht është vërtet nuk mund të nuk të harrojmë kërkujt këtë. Faleminderit. Presim edhe tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes, zoti. Mirëseret, përshëndetje. Na falë se u shqesojmë, po edhe jam dakord me lafin që thatë më përpara se u kemi shqesuar disa herë dhe këtyre telefonuset që kanë halë dhe këta janë shumë të nderuar dhe këta, po jemi në halë të madhërë vajtëm 7 muaj, jam nga fjerin atë parë. Shati Drizë, jemi 7 muaj me një rrugë dhe nuk po jemi zgjidhje dhe qëfarë kërkojnë këta politikanë nga në Eraman. A kanë ardhur? Se marje rrugën e tyre këta, unë nuk kam lekë vetë të hapë bukë sotër, kam 7 muaj nuk i shërbej kësaj toke. A kanë ardhur akoma për fushatë ande nga zona juaj? Po nuk kanë ardhur edhe rase vena qenëra në smaj me, se po të vi dhe atë do të ndalë për para, do të për ulem në për kemë, se këshu vati puna jonë të shi. Dhe nuk nga shikë. Okej, okay, e kuptoj, ka probleme me sinjalin, me valet. Okej, okay, nëse, problemi është i qartë. Falenderoj shumë për telefonatën, unë e di problemin e fshatit Drizë, janë familjet cilat nuk shkojnë dot punojnë tokën, se njëri pretendon se e ka pronën e vet rrugën. Ja ka dhonë, pra, pronën që kishte me 7501-shën, ja ka marrë ish pronari, histori absurde. Absolutisht shqiptar. Edhe në rastin si në rastin e Xhibrës në Mat edhe në këtë rast e kam përsëri me shtetin me bashkinë në këtë rast. Siç e kisha me bashkinë e Matit, ashtu kam edhe me bashkinë e Firit. Edhe me zotin Subashi, i cili sigurisht tani mbas është edhe angazhuar pak me fushatën ashtu si edhe gjithë kryetarët e bashkive për fat keq, gjë që nuk duhet të ndodhte, por nëse ndodh në Shqipëri kemi çfarë të bëjmë. Problemi është këtu. Tani nuk mundet dot t'ja lëm ta zgjidhin se imagjino se çfarë ndodh, sikur çon këto 15 familje në Drizë, e ti turën ati zotëri si ka zonë rrugën edhe të kryohet konflikt, pa shteti, qëfar pa këtu, ku është shteti, pa shteti du të zhjithë. Dhe ka nisu që nga kryeministri është rekomanduar zhjithë e këti problemit, ngecë në bashkinë e Firit, bashkia Firit, shkon, po mirë, dakord, do të zhjithim, edhe deputeti i kryesuesi listës socialistëve në Firë, zoti Ruçi, e ka premtuar dhe ka adresuar për zhjithë,
nuk veprohet. Pra, fshati i Drisë është i bllokuar, nuk punon dot. Tokat nuk kemi prodhim të ullinjve sepse nuk shkojnë dot te toka se dikush i ka pra, tokës, rruga është tokë xanon, i ka dal pronari i tokës. Rrugës, m'fali. Ecim më tepër presim tjetër telefonatën, më gjithë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Të lutem, jam një zonjë po? Që kam kaq vite që kam punuar në kompaninë Alt Telekom. Po. Që është kompania me gigante. Po. Doa të dija një informacion nëse mundeni të na ndihmoni. Për këto letrat me vlera, ka ndonjë informacion kohëve të fundit? Ju jeni pjesë e atyre aksionerëve të 2008-s, po, pra që dorëzuat në vlerë financiare. Okay. Dhe nuk e vas një ujë në zjarr. Kjo është një çudi shumë e madhe, se kanë shumë njerëz që kanë lënë dhe jetën në kompaninë tonë. Po, pra, ju nuk u kanë dhënë se këtë pyetje u kanë bërë të gjithë atyre që kanë telefonuar sepse jemi duke ndjekur çështjen, siç kemi thënë dhe kemi kërkuar dhe informacion dhe sigurisht po marrim çdo informacion është i vlefshëm për ne në kuptimin që ta adresojmë këtë problem. Ju që nga 2008 deri më sot, ju si punonjëse dhe si aksionere, se në letra ju jeni aksionere e kompanisë Alt Telekom. Po, letra koti, po. Letra pra, letra se ky gjithçka këtu në këtë vend është me letra, po edhe themelet i bëjmë me letra ne, po ne s'ka rëndsi kjo. Ju nuk keni marr asnjë lloj komunikimi, asnjë lloj sinjali, nuk u kanë thonë asnjë gjë, as për rritjen apo se në një treg aksionesh, në një treg aksionesh, aksionet ose rriten ose humbin. Po. E çfarë? Atëherë mund ta ndihmoni? Okej, jemi duke ndjekur pra siç thash, përfshir këtu dhe sigurisht edhe ju ftoj se i kemi marr gjithë komunikimin e punonjësve të Alt Telekomit që janë aksioner, po mundohemi t'i adresojmë gjitha nga ministria, kërkojmë një informacion se çfarë do të ndodh, kompania sigurisht bon a nuk mund të më falni, a nuk mund të bëhet një mision enkas për këtë? Po pra, këtë po mundohemi të bëjmë, të organizojmë pra të gjitha palët e interesuara, të mundohemi të adresojmë dhe të diskutojmë gjërësisht, por me synimin për të dhënë zgjidhje. Prandaj thash që na duhet edhe komunikimi juaj edhe i gjithë atyre njerëzve të cilët. Dakor. Falenderoj që ndroni linjë, po. Faleminderit. Faleminderit. Mirupafshim. Është një histori vërtet tragjikomike kjo. Se njerëzit kanë shkuar se tani i kuptonin çfarë fati është në demokraci, në ekonominë e tregut, të thonë hajde se do të bësh aksioner. Dhe ti merr ato letra me vlerë që sigurisht kanë qenë detyrimi i shtetit për t'i dhënë këtyre qytetarëve që kanë kontribuar një jetë të tërë në Alt Telekom, në momentin e privatizimit janë kaluar pra si aksione letrash me vlerë dhe i kanë futur në këtë kompani dikush 3 milion, dikush 2 milion, dikush 1 milion e gjysë, etj. Çan si ka. Po që nga 2008 deri më sot kompania nuk ka pasur rënje, pra nuk ka humbur. Kështu që aksionet në një treg normal, kur kompania rritet, rriten edhe aksionet. Kur kompania ulet, edhe aksionet ulen. Pra, në këtë rast nuk ka ndodhur kështu. Kështu që ka një detyrim të madh ndaj këtyre njerëzve. Nuk e di, është shumë e madhe si çështje, nuk është ai vogël dhe këta njerëz kanë detyrimin të paktën dinë se çfarë ndodh me fatin e parave të tyre, aksioneve të tyre. Presim tjetër telefonata, më mëngjes. Mëngjesi. Mirëserdhët, përshëndetje zonj. Po flas nga Vlora. Po, me kënaqësi. Zoti Patrik, desha një kam një problem shumë të madh. Jo, un po gjithë lagja këtu. Po. Pallati kemi. Jemi te pallati 184 tek rrugë re. Po. Nuk kemi ujë ore, diqem për ujë, u meruam, faturat i paguajmë ditë, atë ujin e paguajmë ditë, a paguajmë vetëm kaq vjet. Po fal, paguani ujin, po s'keni ujë se si e bën faturën? Në mes të qytetit, mos të kesh ujë, ky është një krim i paparë. Po çfarë, sa kohë ka që ndodh kjo? Ne kemi vite kështu. Po çfarë thotë? Ne kuar, jemi bër. Vjen në mëngjes 3 çerekore. Çfarë do bëju me 3 çerekore në mëngjes? Jo ditë për ditë. Ja tani kemi 3 ditë, 2 ditë e gjysëm pa ujë. Kemi mbushur shtëpitë me bidona. Po bashkia çfarë thotë? Ujësielsi çfarë thotë? Çfarë thotë do vinë sot? Më vë mua lulishtet, më vë ca pem atje përpara pallatit. Ç'më duan pem më të mua kur s'kam ujë? Do t'i thaan ato se s'ka ujë. Një. Po. E dyta, përpara pa te shkallët prap. Po? Po. Po, ju dëgjoj, vazhdoni. Përpara pallatit në dimën mbushet se janë bllokuar pucetat. Janë bllokuar pucetat tëra dhe nuk zbresim dot na shkallë të dalim dot nga hyrja. Mbushet në dimër më të keqen, sa arrin deri krindi vjen brenda në përshkallë. Pa. Vjen e heqin me atë pompën e komunales, ajo prap atë pumpën. Uj që nuk ju duhet pra, ujë të zeza, pa. Paskeni boll, po. Uj që ju duhet, uj pishëm, nuk paskeni. A dhe kjo ndodhë... Ato me të zeza të bardha bashkë në vdicëm. Dhe kjo ndodhë në rrugën e re, pra rruga e re. Sa të lo rrugë e re, të shtatë kaci, sa të lo shtatë kaci? Po. Okej, okay, dakord.
Mirë, të falenderoj, sigurisht që duhet trajtuar. Në mëngjes dhe një orë në darkë, tre çere kore. Okej. Okay. E kupton? Absolutisht, në një qytet bregdetar si Vlora, uji është i domosdoshëm, nuk e di se çfarë ofron. Do të mos fani minutë. Po, zonjë. Nga kombinati dhe tutje që bëjnë biznese, bëjnë gjëra, ka ujë. Po, biznes. Ose nga neve në Vlorë nuk ka ujë. Po, do të ketë edhe lavazh andi plot me ujë, patjetër. Nuk e di se çfarë. Jo, mirë, mora si shembull se uji pishë për. Rrobat lavatrice. Ujë që paguajmë gjitha, jemi në rregull, pensionistë jemi. E kuptova, shumë drejt. Unë falenderoj shumë zonjë, qendër Vlorës ndodh kjo, e dashur bashkia e Vlorës, problemi me ujin e pishëm nuk duhet të ekzistojë në Vlorë. Është për të ardhur keq një qytet turistik si Vlora të vuajë për ujë, aq më tepër një zonë si rruga e re apo pallati shtatkaçe siç njihen në këtë zonë dhe sigurisht është një ndërkohë që ndihmën mbyten nga uji i pisët, pra nga ujërat e zeza në ver thanë për ujin e pishëm. Shkojmë në publicitet, rikthehemi për 7-8 minutat e fundit. Së bashku miq, mos u largoni, qëndroni me ne. Channel One vazhdon programin me edicionin e lajmeve. Rikthehemi në Ora News Radio Ora. Okay, do të jemi edhe për 7-8 minutat e fundit për të komunikuar së bashku miq. Shpresojmë të kemi 2-3 telefonatat e fundit, më njëherë në komunikim të drejtë për drejtë. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Mirëmëngjes, zonj, mi s'erdhët. Jam nga qyteti Kërcyrës. Po? Pata një problem, kam turin të trablegjit dhe pata komisionin më 28 shkurt. Po? Mirë po, doko se ja ka vajtur në komisionin në Gjirokastë dhe kam qua në Tiran, aty thoni që duhet një dokument i, e ka shkuar doktori me dhologi pa aftë, a unë kam 17 vjetë që e kam turin strisht të trablegjit. Më falë, pse qëfar ka bërë doktori, ma shpikoni pak. Jo, doktori nevolog nuk e ka shkruar të vrablegjik, për i ka shkruar i pasë, doktori përmetit. Kito se fanizi. Po mimo, si mund të bëj një gabim të tjil një doktor në kuptimin që se kjo ju, sigurisht në pami parë do thuet, po që ndryshim ka i pavë dhe tetraplegjik. Jo, ka ndryshim shumë madh. Ka ndryshim shumë të madh sepse kempi e Prora apo kempi i rajonit ku jeni ju, pra e vlerëson në bazë të asaj çfarë shkuan mjeku dhe kjo është shumë e rëndësishme. Tetraplegjiku, drejtoria sigurimeve shoqërore Tiranë ka bërë për 6 muaj, duhet ta bënte për 3 vjet se i kam dokumentat në rregull. Të kesh pra. Pra ky gabimin i doktorit ju a ka kushtuar, pra ju ka dëmtuar pra, gjithë këtë procedurë e cila du t'ja u jepte ju garancinë për 3 vjetë paktën për t'u trajtuar djali juaj. Po, Tirana ma ka bërë këtë, se ka bërë për 6 muaj, nuk duhet avullose për 6 muaj. Ka vajtur dokumentin Tiranë. Qartë. Nuk duhet avullose drejturia sigurimeve shoqërore. E kuptova drejt, okay. Po doktori çfarë thot tani, a mundet të rishikohet, të korrigjohet dhe doktori të korrigjojë gabimin e bërë? Doktori thotë dhe i dosja, se ma kanë dosja në Gjirokastër dhe nuk po e dërgoj, nuk kemi zarf të apostoj, më thonë, të lutem. Më falë që s'kemi edhe njërë, të lutem që nuk ka? Nuk kam zarf, thotë ajo të apostoj, kam folur dhe me Gjirokastër, nuk kemi zarf të apostoj, të dërgoj në bashkinë Gjirësyrë, thotë. Më falë, po kjo është qesharake, si nuk paska zarf. Ja, marë unë, do t'ja bej unë, do t'dej unë sot një zarf dhe t'ja qëj... Funi ime dhe të vinë të shikojnë ku jetoj unë, vla, unë po jetoj në Barangë, me La Marinë këtu. Kam 25 vjetë, kam trokitur dherë në dherë, të fiksit, të stopit, të shtetit, të ministrit, dhe nuk po qanë po kënjëri fare. Kargur edhe polici, ja, këtu avdullje, u përmbytëm edhe dashnori Akupi, inspektori policisë më kam parë ku jetoj. Dhe si mos më keke dhe nuk ka qarkov njeri fare. Tani sikur mos mjaftojnë kjo, tani mjeku ta ka bërë lëmsh dhe mungesa një zarfi, që kjo është qesharake, mu nuk e di. Po nuk po abitem, pa me po abitem një bjale strirë, një ka dalë brinja nga karoca. Edhe karoca nuk e kisha me zima prunë. Edhe kur t'i botës. Nuk e di, kush institucion nuk e kishte këtë zarfin, aman se kjo është... Gjirokastra, po... Jo, po kush... Po nuk e ka kërkuar dosjen akoma. Komisioni Kempit, apo kush? Jo, dosja që ndronë në Gjirokastrë, ta një atë... Kush institucion në Gjirokastrë? Të sigurime shoqërore? Të komisionit. Po, të sigurime shoqërore. Ka shke... Tani në Gjirokastrën e dim që i kursej në gjërat në Gjirokastrë, po të kenë probleme edhe për të kursyre edhe këtë zarfin, do të ablem... Do t'ja bëhu nga Tirana, t'ja që është se është për qarë, në fakt nuk është për qeshur. Më vjen të them një gjë shumë të rëndë për ata njerëz aty. Dëgjoj. Në këtë mes ata kërkojnë lekë, derisa komisioni ma kanë gatruar dosjen. Po mirë. Kërkojnë lekë, nuk ka lekë që ta lëshoj dokumentin. Po lekë të kërkojnë,
Si mund, si mund t'i kërkoj lek një nëne me fëmijë të smur që jeton në barag dhe nuk ka as minimumin e mundshëm, jetik t'i kërkojnë para dhe thon s'kemi zarf. Po kjo është çesharake. Absolutisht i kërkoj drejtorit të përgjithshëm të sigurimeve shoqërore ta inspektoj këtë situatë të rast dhe t'i jap zgjidhje se nëse s'ka zarf, ja u blej unë, ja u blej 10 zarfe ti kena apo 100 zarfe sa duan. Ti ke drejtoria e sigurimeve shoqërore në një gjirokastër. Është çesharake. Flas me doktorin Smiun dhe Smiun më thot ka humbu fleta, kurse kjo tjetër a thot duhet fletë e resët, që të njësën në Tiranë, thot. Zotin arruajt nga këta njërës. Okay. Nuk e dhe, ma nuk po kuptoj gjë, ndaj të lutëm. Jo, shumë mirë, dakord, absolutisht, kjo është për çesharake, të lutëm qëndroni, linë ta kemi numrin tuaj dhe ta adresojmë. Unë do mundohem, thash, ja tham publikisht, po do ja them edhe personalisht drejtuesve të sigurimeve shoqërore, që ta ndihmojnë drejtorinë e gjirokastrës, që ta zgjidh problemin, ta gjejë një zarf, mos është çesharake, është skandaloz, është nuk e di. Presim edhe tjetër telefonat, alo, mëngjes. Alo. Mirë mëngjes. Mirë si, Fabriko? Po, mirë se erdhët, përshëndetje. Përshëndetje, në dikjo të një. Po. Më 18 prirë, ledova gazetën Telegraf. Po. Edhe për këto amnistime diplomave private. Po. Po, fjale ishte që kriministri dhe me e thonde, që bëhet në këtë... Në fakt, u fa, vendimin të paktën unë, se unë jam djekës i regullët për shkak këtë komunikimin që kam përdit të vendimeve të këshillit ministrave dhe pra VKM-t e famshme, se duhet da një VKM për t'i amnistuar, pra në kuptimin që çdo diplom që është marrë qoftë edhe nën banak, qoftë edhe mbi banak, do të quaj e vleshme, pra dhe do të njihej. Tani, deri tani, një vendim i shkruar nga qeveria nuk është marrë, është dhënë si premtim, dhe tani të shohim nëse gjatë kësaj periudhe të fushatës elektorale do miratohet apo jo. Po mirë, po na ndihmuat, ju faleminderit. Gjithë mirë. Faleminderit, ju përshëndes, uroj ditë të mbarë. Faleminderit shumë. Në fakt është një amnisti nga ato të çuditshme të elektorale, po megjithatë, tani një pjesë e mirë njerëzve janë edhe në administratë me këtu lloj diplomash, kështu që mos u trëndisni, mos u habisni, më mirë të paktën ti legalizojmë edhe çao bo, bo tani sim paktën nga zeroja. Kjo është logjika, ha, në këtë rast, megjithëse nuk do të ishte kështu. Presim besoj telefonatën e fundit për sot. Alo, mëngjes. Mëngjes, Patrik. Mirë se erdhë, përshëndetje. Nga Peshkopia, krasi. Po, me kënaqësi. Ai puna e zafit me Zonin ishte vërtet për të qeshur, ajo ishte skandal fare. Po nuk e di, se si mund të thuash. Sa do zarf specifik qoftë edhe zarf i cias amerikane do e kishim gjetë, do e kishim çuar. Ni turrë zafa po me parë po sa duhet të ka zafa ai institucioni. Çat. Ah. Po se tonë për mbi tjetër këtu na janë bë ato qendër rrugës rrugën pallatin, rrugën hyrjen në Shkopi, jo në mjedis bulevardit. Po pse? Kemë ato i çën njerëzin punë po më kështu me shoqërues. Se nuk e ka pasur shumë problem Peshkopia këtë. Peshkopia e një qytet i bukur me disa element vërtet shumë për tu vlerësuar në historinë e saj. Se ka dhe një qytetari të jashtëzakonshme. Po, të pushtohet nga qend? Po, jo, ka më shumë, në bulevardë kërësorë, se ditë të realizit shufi, janë qenë plëtë sëndari, që të cilë të kakin. Ka pëshen. Edhe një puni që me shëqyru, se i hanë qenë. Jo. Ska shkojnë në bashkije, ka vrasë sa duhet, sa punon dhe këtë taj rriti ka ardhë. Rritë të kështë gjithë natë të qiftë. Jo, puna është se nuk zidhet me vrasje, se ata puna është të trajtojnë qenë dhe... Ajo të punon mjasta e shkreti, po qëtë nuk ato shtonë si mitë. Qartë, e kuptohë. Okej, të marrë pak eksperiencë nga bashkia Tiranës, si e kanë zgjidhur këtë punën e shtuarit, se e kanë zgjidhur me sterilizim, po ndërkohë duhet gjetur një zgjidhje. Është vërtet çesharake që diskutojmë 2017-ën, nëse jetojmë apo s'jetojmë, do të prej qenve të rrugës. Hiq qenë rrugës nga një anë, pastaj kemi edhe këta qenë që i majnë për dore, kështu që janë edhe më të rrezikshëm sa qenë rrugës. Po themi për qenë rrugës. Në 2017-ën, të mendosh të jetojmë si në Karachi, Pakistanit, mund duket absurde. Faleminderit gjithëve që telefonuat, u bashkuat me ne, unë ju uroj një fundjavë sa më pak probleme, ju uroj ditë mbarë edhe sigurisht tani fushatë mbarë. Kujdes, aman mos u përfshini nga militantizmat, të jetojmë si vëllezër edhe të vlerësojmë, të japim votën për atë që e duam vërtet të na bëjë diçka të mirë në këtë vend. Dhe argjërim të mbarë gjithë besimtarëve muslimanë. Mirupafshim.